deri në 960 euro në vit, 4% mbi 960 deri në 3.000 euro në vit, 8% taksohen ata që kanë mbi mes 3.001 euro deri në 5.400 euro në vit, dhe 10% ata që kanë të ardhura mbi 5.400 euro në vit. Është burimi nga portali i Qeverisë së Kosovës. Gjithashtu është bërë një pasqyrë krahasuese tatime në vendet e rajonit, por fillimisht do shpjegojmë 3 regjimet kryesore të tatimeve. Në Kosovë aplikohet tatimi mbi vlerën e shtuar, tatimi në të ardhurat e korporatave dhe tatimi në të ardhurat personale. Në fakt, kemi edhe një grafikon tjetër që ka të bëjnë për tarifa doganore në import, që janë 0% për mallra që importohen nga vendet e ceftas, 10% për mallra që importohen nga të gjitha shtetet e tjera dhe 16% mbi vlerën e shtuar. Ky është burimi nga doganat e Kosovës. Edhe më pas kemi pasqyrën krahasuese të tatimeve me vendet e rajonit. Fillojmë me tatimin e të ardhurat e korporatave, që i bie ky tatim paguhet çdo 3 muaj varësisht nga qarkullimi vjetor. Normat e tatimit në korporata me qarkullim vjetor mbi 50.000 euro është 10%. Në Kosovë do thotë tatimi mbi të ardhurat e korporatës është 10%, në Shqipëri 15%, në Maltëzi është 9%, në Maqedoninë Veriore është 10%, në Serbi 15%, në Kroaci 20%, në Bullgari 10% është njëjtë si në Kosovë dhe në Greqi është 26%. Tatimi në të ardhurat personale, si që dhe shpjegova në grafikonin e më parshëm, në Kosovë është 0 deri në 4, 8 dhe 10%, në Shqipëri është 0 deri në 23%, në Maltëzi është 9%, në Maqedoni është 10%, në Serbi është 10 deri në 15%, në Kroaci është 12 deri në 20%, në Bullgari është 10%, kurse në Greqi është 0 deri në 22%. Kurse tatimi mbi vlerën e shtuar në Kosovë është 8.000 deri në 18%, në Shqipëri është 20%, në Maltëzi 7 deri në 19%, në Maqedoninë Veriore është 5 deri 18%, në Serbi është 10 deri 20% tatim mbi vlerën e shtuar, në Kroaci është 13 deri 25%, në Bullgari është 20%, kurse në Greqi është 13 deri 23%. Ky është burimi nga hulimtimi rreth politikave fiskale të Kosovës dhe krahasimet me vendet tjera, ku autori është Gresa Mjaku dhe është e vitit 2018. Kaq kishëm sa i përket grafikoneve për natën e sotme, ne do shihemi sërish më vonë. Dhe është e habitshme për ata që nuk e dinë se në Kosovë ka rreth 7.200 dasma, mesatarja është 120 dasmor dhe ka dikun rreth 72.000 ndreqe flokësh gjatë vitit. Dhe nuk është në pjesën e, po themi, informalitetit në Kosovë. Mos flasim edhe për këngëtarët dhe për tjera të cilat e mrin pikën e informalitetit. Por me gjithatë sot ma vonë, do të trajtojmë edhe një temë të tatimet, çfarë ka ndikuar taksa 100% dhe në fund, po themi, të aprekim dhe sa të mira, po të këqija ka ndikuar në një vit sa është taksa. Atëherë, po shkojmë njëherë me pyetjen Zotit Totaj, një nga premtimet kryesore të Partisë Demokratike të Kosovës në rrafshin e politikave fiskale ka qenë mbledhja e TVSH-s në kufi. Ky premtim nuk është realizuar në këtë qeveri. Na tregoni arsyet dhe si do ta zgjidhë këtë çështje një qeveri e ardhshme e PDK-s. Pari ju përshëndes juve dhe ndëgjuesit tonë, teleshikuesit tonë dhe ju falenderoj për ftesën. Duhet të them s'pari të shpjegoj për të gjitha ata që ndoshta nuk e kuptojmë çka do të thotë mbledhja apo mos mbledhja e TVSH-s në kufi. Nëse TVSH-ja mbledhet në kufi, kjo është një ngarkesë për bizneset, për shkak se atyre ju mirët një sasi të mirave materiale e mjeteve financiare dhe ju bllokohet një pjesë e kapitalit. Kishte me qenë shumë më logjikshme që TVSH-ja të paguhet masi që malli të shitet. Për shkak se natyra e TVSH-s vetë tregon është tatimi i vlerës së shtuar, është tatim në konsum dhe është e logjikshme që malli kur të shitet, TVSH-ja
inkasohet nga konsumatori final dhe transferohet në buxhetin e Kosovës. Pse nuk ka ndodhur kjo? Kjo nuk ka ndodhur për shkak se është një propozim i kahmotshëm, ka qenë rekomandimi i Fundit Monetar Ndërkombëtar që kjo të realizohet më herët, edhe qëllimi ka qenë normalisht që bizniseve t'u lehtësohet mundësia e të marrit me biznis, të kenë mjete më tepër në çarkullim. Mirë, po në anën tjetër ka pas frikë se mund të ketë implikacione buxhetore, për shkak të mungesës së efikasitetit të administratës tatimore që këtë tatim ta mbledh në momentin kur malli hyn në Kosovë. Kjo mund të tingëllojë në një mënyrë apo në mënyrë tjetër, mirë, po kjo është një realitet. Mirë, po me forcimin e performancës së administratës tatimore, me rritjen e kapaciteteve, me zhvillimin e më të tjeshëm ekonomik, me forcimin e strukturës së përgjithshme administrative në Kosovë, për shkak se çdo gjë nuk varet vetëm nga ATK-ja, unë besoj që në një të ardhme shumë të afërt, konkretisht në një qeveri të ardhme të udhëhequr nga PDK-ja, ky premtim do të realizohet, do të krijohen kushtet që bizneset mos të ngarkohen me TVSH për mallin të cilin nuk e kanë shitur, për shkak se TVSH-ja duhet të inkasohet nga konsumatori final. Në momentin kur mirret nga konsumatori final, transferohet në buxhet të Kosovës dhe kjo kishte me qenë një lehtësim për bizneset dhe unë shumë shpresoj që kjo do të realizohet, po them, në mandatin e ardhshëm të qeverisë në udhëheqjen e PDK-s. Mirë, faleminderit. Atëherë, Zona Ekmete, Lidha Demokratike e Kosovës vjet pati një nismë për të ndërhyrë tek pako fiskale 2.0, mesatsisht tek ligji për të ardhurat e korporatave dhe tek ligji për TVSH-n. Pse kanë qenë për Lidhjen Demokratike më të rëndësishme këto ndryshime dhe a do t'i bëni nëse e merrni pushtetin? Tani politika tatimore për neve si Partia Qendrës Djathtë janë shumë të rëndësishme dhe i shikojmë nga 3 këndvështrime. E para është nga këndvështrimi të hyrave të rregullta për buxhetin, ku ne mendojmë që duhet të tatojmë në mënyrë që të mbulohen vetëm funksionet e domosdoshme për shtetin dhe jo të gjobiten bizneset në mënyrë që buxheti mandej të ketë parashtesë dhe të shpenzoj për lukset e administratës tatimore. E dyta, tatimet janë në funksion të zvogëlimit e informalitetit, edhe e treta është shpenzimi i tatimeve, domethënë mënyra se si bëhet shpenzimi. Ne në mandatin qeverisës e kemi përfundu pakun e parë fiskale dhe pakuja e dytë fiskale ka pas pikërisht këtë qëllim, bashkimin e administratës tatimore dhe ATK-s në funksion të mbledhjes së tatimit mbi vlerën e shtuar brenda vendit. Edhe ne kemi pa që një ndër barjerat kryesore, domethënë në mesin e barjerave kryesore për bizneset është pikërisht kë. Dikun rreth 600 milion në vjet sektori privat e krediton shtetin. Sot të gjithat hyrat të cilat janë në bilancin bankar të Kosovës, pjesa më e madhe e tyre është pikërisht kjo. Duke u nisur se na varemi në masë të madhe nga importi, kemi një bilanc shumë negativ tregtar, atëherë hyrat kryesore në arkën e shtetit, domethënë janë pikërisht dogana dhe janë TVSH-ja të cilat të dyja të mbledhen në kufi. Pakoja e dytë fiskale ka pas për qëllim pikërisht këtë, që brenda një afatit të caktuar të fillojë mbledhja e TVSH-s brenda. Kur ligjet kanë ardhur në kuvend në mandatin e kësaj qeverie, cila është dorëhequr për të ndryshuar, ne kemi pa që jo që në fakt është ndryshu pakoja fiskale dhe nuk parashihet domethënë bashkimi i doganës dhe ATK-s, por për më tepër këta kanë parapa në ligjin për TVSH-n që të krijojnë edhe një administratë të re të TVSH-s, që na e kemi konsideru, ligji ka kalu pa votat tona në lexim të parë, edhe është mirë që tash kthehet te qeveria e re, na e kemi konsideru tepër të rrezikshme, shumë të panevojshme krijimin edhe një administratë tjetër. Sot bizneset jo vetëm që vujnë, domethënë nga procedurat dhe byrokracia e madhe, po atyre në fakt është dashur që t'ju shtohet edhe një agjencion, ma shumë kisha thonë për qëllimet e punësimit dhe për rahatim të militantëve si që ka ndodhur gjatë krejt periudhave kohore. Ne në këtë kontekst e kemi në plan, domethënë shtylla kryesore, është bashkimi administratës tatimore edhe doganave, po jo të funksioneve kryesore të tatimeve edhe të mbledhjes së doganës, domethënë dogana funksionin kryesor dhe gjithashtu mbledhja e tatimeve do të jenë si funksione të ndara,
mirë po shërbimet e përgjithshme të këtyre dy institucioneve do të bashkohen, si që janë domethënë Departamenti i Shërbimeve të Përgjithshme, Financat, Prokurimi, mandej është tepër me rëndësi që të kemi një analizë brenda një institucioni dhe të kemi vlerësimin e riskut, sepse tani komunikimi domethënë nuk është edhe aq i shpejt, nuk bëhet në mënyrë komplet simultane, po është i ngadalshëm, gjë që shkakton vonesa dhe në rimbursime edhe në gjithçka tjetër. Do thotë një prej shtyllave është kjo, po unë mundem me elaboru edhe masat e tjera, sepse në fakt nuk kam para vetës vetëm programin zgjedhor, po kam edhe programin qeverisës. Mirë, atëherë do t'i shatri edhe AK edhe PSD patën kundërshtuar nismën e LDK-s për këto ndryshime, pse? Nuk po më kujtohet që ka kundërshtu këtë nismë, për kondrazi, për para kësaj më lejoni të përshëndes telespektatorët dhe ju dhe të shpreh opinionin, orientimin e aleancës për mandatin e ri qeverisë. Në programin tonë zgjedhor zhvillimin dinamik dhe të qëndrueshëm e kemi prioritet. Në kuadër të kësaj, stabiliteti buxhetor dhe politikat fiskale në zonë vend kyç. Pse? Sepse parafërsisht 1/3 e bruto produktit vendor qeverisat ose menaxhohet nga qeveria në formë të tyra buxhetore dhe i rikthehet opinionit në formë të shërbimeve, të pagave dhe të forma të tjera. Prandaj është pjesë shumë e rëndësishme, qeveria ka një rol jashtëzakonisht fuqishëm në menaxhimin e kësaj pjese të bruto produktit vendor. Si parti me orientim të qendrës së djathtë, na jemi të kujdesshëm që politikat fiskale të jenë në funksion të zhvillimit pa pengesë ose mos t'i bojnë pengesë zhvillimit të biznesave, sepse iniciativa private, ekonomia private do të jetë ajo që e bën zhvillimin ekonomik, e pastaj ai zhvillim do të na mundsoj me zgjedhë problemet sociale, komponente e cila do të jetë e harmonizuar për shkak të rrethonave tona ekonomike dhe sociale. Pra, e kemi një gjendje të rënduar edhe në gjendjen sociale me 30%, afërsisht 30% varfëri, për afërsisht aq edhe papunësi. Së këndejme, na me ardhen Ramush Haradinajt në krye të qeverisë, e kemi gjetë pakon e parë fiskale të miratuar, e kemi përshëndet dhe me guxim kemi fillu me implementu. Ajo ka qenë miratuar në kuvend, për nuk kanë fillu me implementu gati një vete e sa, ata që vete kanë propozu, vete kanë rekomandu, s'kanë fillu me implementu. Na ditën e parë, e kemi implementu pakon e parë fiskale, dhe kemi fillu me një herë me pakon e dytë, me cilën i kemi përgadit 4 ligjet bazike për ndryshime në sferën e politika sociale. Ligjin për të vëshën, e kemi kalu në faza në kuvend, ligjin për tatimin e korporatave, ligjin për tatimin të ardhat personale, e kemi procedur në kuvend edhe ligjin për administratën tatimore dhe procedurat, fatkeqësisht u ndërprej ky mandat dhe ka mbet në procedurën në kuvend, tash sipas rregulla ai duhet të kthehet. Çështjen e mbledhjes së TVSH në kufi, na e kemi procedu në ligj dhe e kemi përkra. Është e parapame me nënt veçantë, jo bashkimi administratës tatimore me doganën, për bartja e vjeljes së TVSH nga kufini në Mbrëndi është e parapame me ligj, e kemi përkra. Atëherë, Zoti Ismaili, kundërshtimin tuaj për nismën e LDK-s, e keni arsyetuar me krijimin e pasigurisë për investitorët e huaj, por investimet e huaja direkte, edhe pa ato ndryshime, kanë rënë në vitet e fundit. Çka do të bëni ju për të krijuar një klimë më të favorshme për to? Përshëndetje fillimisht për ju, vatan, përshëndetje për panelistët dhe gjithë teleshikuesit tonë me hajër këtu zgjedhje të reja, respektivisht para fushat parazgjedhore, mendoj që dhe shpresoj që do të jetë e qetë, profesionale dhe me ide të reja
e jo konfrontuese. Fillimisht do të koncentrohesha në problemin kryesor në strukturën e tatimeve në Republikën e Kosovës dhe historikun pak edhe të vëshës edhe të problemeve të mbledhjes së tatimeve në kufe. Struktura e tatimeve në Kosovë, siç e dim, është, domethënë, që kemi tyra nga doganat rreth 60-70%, domethënë 65 dikon është, sepse po variron ajo. Në mbredi të Kosovës mbledhim ne vetëm dikun 460 milion, në 500 milion tatime, domethënë të mbrendshme, që është një strukturë vetëm 27%, 8% kundrejt asaj. Kjo e paraqet problemin të ajo se ajo shumë prej 67% të mbledhjes së të hyrave në dogon, e që prej saj 1 miliard e 100 milion euro mbledhen, prej tyre janë 600 milion janë të vëshë. Që do të thotë se problemi i bartjes së menaxhimit të TVSH-s, respektivisht mbledhjes së TVSH-s në bredi të vendit, krijon një problem serioz dhe nuk është e lehtë që themi sot me një ligj ta bartim TVSH-n në bredi të vendit. Prandaj, këtë ka kundërshtuar edhe Fondi Monetare Ndërkombëtar, edhe Banka Botërore deri diku e ka kundërshtuar me ide të veta se si mund të mirë po edhe me vetë kapacitetet administratës tatimore dhe me vetë kapacitetet tona në përgjithësi, një gjë tillë është e pamundshme për arsye se nëse ne mbledhim 400 milion, 500 milion, po supozojmë, në bredi të vendit, atëherë na duhet vërtet një administratë e re apo thjesht edhe një 200 inspektor të ri në mënyrë që të menaxhojmë dhe ta mbledhim tatimin në bredi të vendit. Kësaj i shtojmë historikun që TVSH-ja për të mbledhur në kufi është që nga fillimi i periudhës pas luftës, respektivisht edhe në kohën e UNMIK-ut, sepse për arsye se ata kanë po me analizat e veta se edhe del realisht se mbledhja kryesore të hyrave apo burimet kryesore të hyrave janë pikërisht nga kufini, domethënë nga kufini. Mirë po, e gjithë kjo dhe ai 600 milion të TVSH nuk do të thonë që është tatimi i shtetit. Për arsye se diku 70-80% e atij tatimi kthehet, megjithatë rimbursohet, që tha zonja Ekmete, rimbursohet shteti nga tatim paguesit dhe nga mbledhja e kësaj TVSH-je në kufi. Mirë, faleminderit. A ka një paqartësi te kjo pikë, po urdhëron zot? Po, më njëherë. Nëse ka mundësi. Fillimisht e demantoj zotin Shatri se tha pakoja e parë fiskale nuk është implementu, unë më të them dhjetra bizneset e cilat kanë importu makineri dhe lënë të parë dhe kanë përfitu dhe më thonë nga pakoja e parë fiskale. Na dhe sot kur shkojmë, vizitojmë bizneset të ndryshme, ata na falenderojnë se asgjë s'ka ndodhur prej kohës juaj. Dhe më thonë janë liru nga tatimi, nga TVSH-ja për të gjitha linjat e makinerisë dhe për landën e parë prodhuese. Pakoja e parë fiskale, ligjet kanë kalu në 2015, dhe më thonë janë implementu 2016 dhe 2017 dhe kjo nuk është absolutisht e vërtet që ju keni fillu të parët me implementu, kjo është fillu koma herët. Ajo që ka sot thirrët qeveria ndërheqë është se këta kënë se kanë bërë lirime tatimore, në fakt nuk janë lirime tatimore ato. Ato janë bërë në kohën e qeverisë Mustafa, në kohën e ministrit Hoti. Tjetra, çfarë desha të them është që nuk ka nevojë për inspektor shtesë. Pikërisht kjo është arsyeja pse na kemi propozu, dhe më thonë, bashkimin e doganës dhe të ATK-s. Dhe kjo nuk kryet brenda dite, kjo kryet brenda një mandati qeveritar kur fillon mbledhja e TVSH-s në kufi. Do thotë për 2 vite këta asë një hap nuk e kanë bërë. Na e kemi pas pakon e dytë fiskale, ashtu i kemi pas të dizajnu me plotësim ndryshimet. Ajo që ka ardhë në kuvend dhe pse na jemi qu me marrë iniciativa ligjore në kuvend, ka qenë pikërisht kundërshtimi i pakos aktuale, e cila mbeti në kuvend, sepse e ka pas intencën që të krijoj edhe një administratë të re, edhe një byrokraci të re, edhe t'i punësoj edhe 200-300 militant në emër të inspektorëve, edhe kjo kish me qenë shumë e dëmshme për bizneset. Do thotë, na jemi duke investu që sa vite me ndimin e Bashkësisë Evropiane në reformën e administratës publike, dhe një nga pikat kyçet administratës publike është zvoglimi, reduktimi byrokracisë për biznese. Sot bizneset tona vujnë prej byrokracie, sot rimbursimet janë problem. Ata sot kërkojnë me kthy bordin për rishqyrtim të ankesave sepse atë gjatë do më thonë ju merë kthimi
i rimbursimi i të vëshes dhe ankesat e cilet ata i kanë tash që ka kalu prej bordit ankesave në instancat gjyqësore. Kështu që në politikat tona tatimore, na kemi para pa projektet të cilat e bajnë rimbursimin automatik, platforma komplet dhe shërbime elektronike, të cilat do të ofroheshin bizneseve dhe një kthim automatik i rimbursimit pa pas nevojë me kalu në përgjykata ose bordet e ndryshme të shqyrtimit. Sistemi tatimor duhet të thjeshtësohet dhe jo të komplikohet, me krijimin edhe një administratë tjetër. Dhe më lejoni të them edhe këtë. Krijimin e agjencionit të TVSH-s ose administratës së re për TVSH-n e ka kundërshtu Fondi Monetar Ndërkombëtar. Një raport tillë na e kemi, po Ministria e Financave asnjëherë nuk e ka bërë publike. I vetmi rast i tillë është në Bosnjë Hercegovinë dhe është një rast që Fondi Monetar Ndërkombëtar vazhdimisht e kritikon, ndërkohë që Slovenia është e fundit që e ka bashku doganën edhe administratën tatimore. Janë 15 shtete të Bashkësisë Evropiane të cilat i kanë fuzionu këto dy agjencione në agjencion, duke lënë funksionin e doganave në një farë forme të pavarur dhe gjithashtu funksionin e tatimeve të pavarur, po duke pas të gjitha shërbime tjera të përbashkëta. Për shembull, analiza e riskut është tepër, në qoftë se kemi analizën e riskut brenda institucionit, atëherë mundësohet që rimbursimi i TVSH-s me u bë në mënyrë automatike, duke mos pas nevojë me çu bizneset në përgjykata. Faleminderit, të shkojmë zoti Totaj edhe jo. Ta bëjmë një rend, pastaj zoti Akiu, pas urdhëron. Okej, është më ndërlidh të çështja e rimbursimit të TVSH-s. Është një çështje shumë e rëndësishme dhe përveç nëse arrijmë të administrojmë mbledhjen e TVSH-s brenda kufive të Kosovës, çështja e rimbursimit të TVSH-s është shumë e rëndësishme. Dhe këtu plotësisht pajtohem me zonën Hikmetit që duhet të jetë një nga prioritetet. Mirë, po pikërisht në kohën e ish-ministrit Abdullah Hoti dhe drejtorit i cili ka qenë i LDK-s, mund të themi si sponsor, unë e kam aktualizuar këtë çështje disa herë dhe kam kërkuar që rimbursimi i TVSH-s të automatizohet për shkak të lirimit të mjeteve që realisht i takojnë bizneseve. Kam pas pengesa, jam përjashtuar për punë nga njerëzit të cilët kanë administruar ATK në atë kohë dhe me përkrahje të ish-ministrit Abdullah Hoti. Prandaj duhet kihet parasysh kjo. Te administrimi i TVSH-s, TVSH është tatim kompleks dhe kërkon një departament të veçantë në mënyrë që administrohet në mënyrë më të mirë të mundshme. Nuk isha me thonë për agjencion që ka nevojë, po ka nevojë për një departament të veçantë, sepse natyra e TVSH-s është e tillë. Bashkimi i ATK-s me doganën si ide, si koncept, kërkon një zhvillim më të avancuar të administratës tatimore dhe të doganës, në mënyrë që kur ato të bashkohen, të kemi një performancë dhe mos të kemi pengesa në ushtrimin e veprimtarisë edhe të njënës edhe të tjetrës. Mund t'ju them se në Angli, kur i kanë bashku doganën dhe administratën tatimore të Anglisë, ka pas pasoja dhe me dekada i kanë vujt pasojat. Dhe ne, si ide është në rregull, por jo tash. Neve na duhet të ngrisim nivelin e performancës të ATK-s, nivelin e performancës doganës dhe në përgjithësi performancën shumë më të mirë të një strukture administrative apo të qeverisë, në mënyrë që të mundojmë të implementojmë një ide të tillë e cila kërkon po them një stad më të avancuar. Ndërsa performanca e ATK-s nuk e kam fjalën për pakun fiskale apo atë çka ka qenë në shkruar. Tash po flasim ekskluzivisht për performancën e ATK-s në kohën e kur ka qenë ish-ministri Abdullah Hoti. Kemi pas një drejtor i cili ka qenë jashtëzakonisht i kompatibil me kërkesat e vendit punës, i cili ka bërë skandale në ATK, të cilit ju kanë kthy një 4 të kursuar vendime për Këshillit të Pambarë Mbikëqyrës. Ka lëviz njerëz pa kur çfarë kriteri. Sistemi tatimor duhet jetë gjithëpërfshirës, duhet jetë i balancuar, por dhe i zbatueshëm në praktikë. Nëse kemi një institucion i cili ndikohet nga politika dhe jo nga profesionalizmi, atyre bëhet pengesë për zbatimin. Kjo ka ndodhur. Unë kam qenë i përjashtuar nga puna për shkak të kokëforcisë time profesionale për të implementuar këto gjëra. Kam kërkuar një vit takim me zotin Abdullah Hoti për t'ia shpjeguar çka ka ndodhur në fakt, sepse ai nuk ka qenë informuar si duhet. Nuk ka pranuar. Kaq. Jo, më njëherë se zoti Aki ka kërkuar reagim. Po. Faleminderit. Unë duhet të them se atë që e them jam plotësisht i lirë nga ndikimi i fjalës time në votë sot. Dhe gjithmonë në debate insistoj dhe
preferoj që të mbështetem në argumente. Unë për thëmë zonës Bajrami, që na e kemi gjetë pakon fiskale, e kemi përkra, sinqerisht, edhe Kryeministra Radina i ka thonë po, është pako e mirë, për do të hymë me implementu, sepse deri në momentin kër na kemi marrë mandatin, në mandatin që përfundoj, nuk ka fillu të implementohet. Dhe në momentin ose në periudhën e përgatitjes se pako së dytë fiskale, që ka kalu nga qeveria, pra është përcjell në kuvend, disa janë miratu përfundimisht, disa kanë mbetë në procedurë, na përveç që i kemi përkra ato që i kanë bërë si zgjidhjet mirë, i kemi njoft, na më padasht keq, kemi mujtë me fshi ato për liste, ose mundësia ligjore është me ndryshu listën e mollrave që janë kliruara ose që kanë normë të zbritur, kur dojnë mrena mandatit qeveris mundën me bo. Për na i kemi përkra dhe e kemi zgjeru atë listë, e kemi zgjeru me listë mollra të reja, me lirime edhe me zbritje, edhe me dogon, edhe me akciz, edhe me TVSH. Dhe ajo që është definitive, e kemi përkra, e kemi përcjell kuvend që vjelja e TVSH-s në kufi të filloj të implementohet në mbrëndit e vendit. Edhe ajo është përkra, por nuk mund të ndodhë mrena një periudhe të prejme si me operacion, sepse është një operacion mjaft kompleks, edhe mundet me sjell probleme në tyra bugjetore, si që din ekspert të administratës tatimore. Prandaj kemi qenë të kujdesshëm, edhe e kemi përkra, po kemi thonë që duhet një periudhë e përshtatjes, graduale e përshtatjes. Për them që politikat fiskale na i kemi shqyku edhe i trajtojmë me shumë kujdes, sepse ato, varësisht prej ecërisë së tyre, sigurohet baza materiale e shtetit, ekzistenca e shtetit. Prandaj nuk mund të flitet në indikum prej momentit para fushatës zgjedhore dhe të flitet pak në terma paushall, për duhet të flasim me një përgjegjësi të dyanshme, edhe si shtet ndërtues në njërën anë, sepse buxheti e mban shtetin, po edhe si përgjegjës për krijimin e ambientit biznesor, që në këtë rast duhet me pas kujdes edhe për klimën që duhet t'ju krijohet bizneseve në aspektin e vjeljes së tatimeve. Faleminderit, të Remzi, po. Atëherë, ne po fokusohemi pak në premtimet e partive politike në fushatat e kaluara. Një, dhe implementimin e të njëjtave premtime, respektivisht zbatimin e tyre në praktikë. Ne në një farë forme të gjithë jemi përgjegjës, edhe ne që jemi këtu, po të gjithë jemi përgjegjës në atë kuptimin edhe për ecurinë e politika fiskale e tatimeve tjera, sepse kemi qenë në postë, respektivisht kemi qenë në detyra të cilat ekzekutive, unë shoqa prej fillimit kemi qenë administratë tatimore, kemi themelu në një farë forme, jemi bashkë themelues, mirë dhe pranej kemi qenë në trend të zhvillime të ecurisë tatimore, respektivisht tatimeve. Çka duhet me thonë këtu? Dhe me thonë, kush është ma përgjegjës? Dhe me thonë ma përgjegjës është ato parti, respektivisht ata njerëz cilët kanë udhëheq me resore të veçanta të cilat janë kompetente për tatimet. Dhe këto janë edhe ministrat që kanë qenë në ato resore, por edhe kryeministrat normal që kanë qenë në ato resore. Po kthehem sepse për 5 vjet ne kemi bërë reforma të vogla, shumë të mangëta të politika fiskale. Për shembull, LDK-ja ka qenë 3 vjet në pushtet, zoti profesor Isa Mustafa, kryeministër, dhe profesor Abdullah Hoti, ministër, dhe ka sjell pakon e parë fiskale. Dhe çka ka përfshi pakon e parë fiskale, apo thjesht ka qenë reforma, jo? Aja ka qenë ndryshimi i normës të TVSH-s, fiskalizimi, dhe ato vetëm me operator, që i ka shtu 2 operator, s'ka pasi që të gjohë, edhe ka qenë kuponët fiskal, që kuponët fiskal në një farë forme kanë qenë mirë. Nuk ka pas reform tjetër. Çka ka pas pako e dytë fiskale që është pregadit dhe nuk ka apliku dhe nuk u zbatu asnjëherë? Veç 4 api lexoj. Lirimin nga tatimi doganor i gjitha produkteve që konsiderohen si lëndë parë për Okej, kjo është pikë që vazhdimisht e ka vazhdu qeveria e re dhe ka zbatu. Dhe më thonë, këtu janë 2 që i bashklidh ministrit dhe ka qenë heqja normës së akcizës në vazhdot për prodhim. Që
që është minimale dhe që është ndikim shumë i vogël në politikat fiskale dhe në ndryshme. Edhe ndryshimi i listës së produkteve me normën 8% gjoja më e vogël. Ai ndryshim i normës së TVSH-s 8 dhe 18% sot asoj dite nuk ka pru asnjë rezultat. Përkundrazi, ka pru rezultat në ngritjen e çmimeve dhe ka pru rezultat në përkeqësimin e shkallës së mbledhjes së tatimeve për qeverinë respektivisht për administratën tatimore të Kosovës. Atëherë, po Ikmete, me që të tret kam pas një farë lloj reagimi, 3 minutat tu regjia, 3 minuta për zonën Ikmet. E para, sinqerisht, po më vjen keq që 3 bashkëbiseduesit, të cilët kanë qenë pjesë e koalicionit nuk po kanë çka me fol, nuk po kanë asnjë sen çka me tregu se çka kanë bërë këta që 2 vjet qeverisje. Krejt çka po flitet është se çka ka bërë zoti Mustafa, çka ka bërë ministri Hoti dhe çka ka bërë drejtori Sakepi Meri. Zoti Totaj dështoi me tregu që, okej, pas ka leju zoti Hoti për reformat që i pas ke pas në mendje, edhe drejtori, po harrove me tregu se çka ke bë kur i ke pas ministër Bedri Hamzën. Do të thonë i cili ende edhe sot e kësaj dite është ushtrues detyre. Aty komplet harrove me tregu. Sa i përket performancës si ministër e financave të zotit Hoti dhe të zotit Sakepi Meri, unë i kam këto fakte. Tyrat buxhetore vjetore në kohën e qeverisjes së PDK-s, do të thonë para qeverisë Mustafa, janë rrit në përqindje në baza vjetore 1.5%. Në kohën e LDK-s janë rrit 9.6% dhe në kohën e Panit janë rrit 4.5%. Hyra këto të verifikueshme shumë lehtë. Hyrat nga dogana, A mund të kthehen në euro? po natyrisht, unë i kam si përqindje, po natyrisht gjitha janë prej raporteve financiare të qeverisë. Hyrat nga dogana, në kohën e PDK-s norma vjetore e rritjes ka qenë 4%, në kohën e LDK-s 10.3% edhe në kohën e Panit 1.3%. Të hyrat nga ATK-ja, në kohën e PDK-s kemi pas një normë të zbritjes minus 0.5%, në kohën e LDK-s 15.5% ngritje dhe në kohën e Panit 10.3%. Edhe besoni që nuk jam ndikume as nga vota, as nga lista, as nga zgja, po flas me fakte. Edhe një gjë tjetër zoti Totaj. Zoti Sakepi Meri ka qenë drejtor dhe këto janë indikator të performancës e tij. Sa i përket zgjedhjes së tij, punës së tij, tregon konkursi kur ai ka konkuru për drejtor për mandatin e dytë, për drejtor të ATK-s dhe është poentu me 31 pikë nga partneri i zgjedhur nga ambasada britaneze. Ndërkohë që partia juaj e ka dërgu zotin Murtezaj me 22 pikë, i cili ka qenë i rënditur i pesti, do më thonë i fundit. Tash unë nuk po e di se për çka keni fjalën. Me bë me hy, me i pa lëvizjet që po i bën drejtori ju i tash, janë skandaloze ato që po i bën. Sidomos te menaxhimi i tatim paguz vetëm dhej, që lajnë shumë për dyshuar dhe dikush është u marrë shumë seriozisht me ato. Te zoti Shatri, sigurisht kjo e ka ngatru pakon e 1.0 me 2.0. 1.0 ka qenë komplet e implementume. Jo keni fillu me implementu vendimet e pakos 2.0. Do më thonë, kjo është ajo çka ju keni fillu me implementu, por ligjet kur i keni sjellë në kuvend, i keni ndryshu komplet. Edhe zoti Ismaili, i cili e ka pas kryetarin e partisë, zavendës kryeministër për ekonomi, asgjë nuk tregove çka keni bë. Të pak ju nisma mbaheni mend për nepotizëm edhe një zonë ekonomike që e keni shprendësu në bajt Malishevës. Për asgjë tjetër, i keni kap institucionit, komplet i keni ngulfat dhe asgjë tjetër. Nuk tregova, ai ka qenë zavendës kryeministër i ekonomisë. Ju krejt kabineti, ju i shtyni që kush e ka marrë vendimin për tarif. Se me tarif e keni bo tarifën si mbuloje dhe mundoni me imbulu, e ngreni her njani her tjetri për me imbulu skandalet. Njerëz po e din kush jeni, po e din çka keni bë. Dorën e shtetit, bizneset, njëherë në këto 20 vite e kanë dhënë dhe ajo ka qenë qeveria Mustafa. Asnjë biznes, asnjë ankesë nuk ka. Faleminderit, zoti Totaj. Mas që mu përmend emni, duhet t'i përmeni disa gjëra që janë shumë të rëndësishme. Gjatë tërë kohës sa ekziston ATK-ja, me qenë se unë kam qenë një ndër themeluesit, por më nuk jam punëtori ATK-s, për shkak se kam dashur me respektu kërkesat ligjore dhe jam ndërheq. Gjithmonë kanë qenë drejtorat të LDK-s. Kjo tash nuk është e rëndësishme. Po çka është e rëndësishme? E rëndësishme është që vetëm një drejtor ka qenë i
themi ashtu simpatizant i PDK-s. Ai ka qenë Begjet Haliti. Pikrisht në kohën e tij ka pas përmirësime më të mëdha që kanë ndodhur në administratë tatimore të Kosovës. Ka pas përmirësime në sistem, ka pas përmirësime në IT, janë kriju disa aplikacione, është kriju aplikacioni për menaxhim performancës, është kriju aplikacioni për menaxhim të borxheve. Ndërsa të hyrat që janë rritë në kohën kur ka qenë drejtor Sakip Imeri, kanë ndodhur më tepër për shkak të jo për shkak të përmirësimit në sistem, por për shkak të politikave fiskale që kanë ndruar me norma tatimore, si dhe për shkak të ligjit për faljen e borxheve, ku janë kriju të hyrat të njëhershme, por ato të hyrat që janë bërë në atë periudhë, në periudhën kohore tjetër nuk mund t'i marrësh, sepse borxhet i falë një vit e jo ton kohën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme të theksohet, po ashtu njësia e tatim paguesve të mëdhej, ku kam qenë unë menaxher një vit të gjys, gjithmonë kam qenë i sulmuar nga njerëzit e LDK-s. Po e them këto me përgjegjësi të plotë. Edhe pikrisht në kohën e Sakip Imerit është sulmu njësia e tatim paguesve të mëdhej, që gjithmonë ka qenë rekomandimi i FMN-s që duhet të forcohet, sepse ajo njësi i krijon 2/3 e të hyrave që i krijon ATK-ja. Dhe në përvendet e zhvilluara, njësisë tatim paguesve të mëdhej i kushtohet kujdes i jashtëzakonshëm dhe me staf, me resurse dhe me gjitha, kurse te ne ka ndodhur dhe kundërta, nuk dëshiroj të paragjykoj pse ka ndodhur, por ashtu ka ndodhur. Mirë, Lakin, po. Një reagim i shkurt e pastaj po dal në pjesë tjera. Unë nuk e di në çka po mendon Zona Bajrami, po unë po flas. Ligjet që i kemi gjetë të miratuara, kur kemi marrë mandatin në shtator 2017, nuk kanë qenë të filluar të implementohen. Na me këmbgultësi edhe me vullnet i kemi fillu me një herë me implementu. Dhe kemi përgatit pakon tjetër fiskale, e kemi qunë kuvend. Për korektësi tash nuk duhet të admitsohem me askend, për mund vjen keq pse deputet e grupit parlamentar të LDK-s nuk kanë marrë pjesë kur janë diskutu këto pako fiskale. Nëse kanë qenë vullnetit mirë, kanë mujtë me dhonë kontributin në komisione përkatëse, me propozu amandamente dhe me kontribu në miratimin e tyne, ose me i përmirësu në qoftë se ka pas hapsin edhe arsye, se aty njerëzit janë për bazë të argumenteve edhe ndikohen edhe votojnë. Mund vjen keq pse këta janë dalë edhe nuk kanë marrë pjesë, do të thonë e kanë bojkotu për arsye politike një vendim që është i mirë për krejt popullin e Kosovës, për shtetin tonë. Duhet të them diçka për arsye korrektësie. Unë i kom përcjell procedurat edhe proceset e tyra buxhetore. Muj me thonë me plot përgjegjësi që administrata tatimore në vitin 2018 ka performu me sukses shumë të mirë. E ka përmbush planin e tyrave mbi 10% mbi planin e parapon me buxhet. Dhe kryeministri Haradinaj ka bashkëpunu shkëlqyshëm me drejtorin e administratës tatimore, me drejtorin e doganave të Kosovës dhe konsideroj që në ato dy pjesë nuk kemi pas probleme të cilat meritojnë të theksohen në këtë debat. Por, mund të them edhe këte, kom informacione në këta 3 muajt e fundit që mrena administratës tatimore janë të ndodhur ndryshime që kanë me pas pasoja dramatike për të hyrat fiskale në Kosovë. Sepse janë të unru njerëzit edhe kom argumente me emna, me mbi emna, për mbi 30 që janë të emnum në pozita më të larta në baza partijake. Më vjen keq që po them, natyra e jetës teme nuk është mu konfrontu edhe me kryu almeq, por të vërtetën e kom për obligim me thonë. Mirë, faleminderit Aki. Zotëri Remzi, pastaj Hikmetja. Kolegun Shatri me njëherë, si pas ka mujta i drejtori me ndryshu për 3 muaj ditë, tash me njëherë si ra qeveria, pas ka ndryshu performanca ati në të keq. Nuk lidhet me qeveri. Po me që te po, se pas ka qenë shkëllqy shumë drejtash, dhe tash pas ka ndryshu me gjithate. Nuk po drejtojmë asë një akuzë ndaj dikuj tjetër, ne po bëjmë një analizë të përgjithshme të ecurive tatimore dhe ecurive fiskale që ka ndodhur në Kosovë. Nuk po jalon fajnë kërkuj në të kuptimi, mirë po është pojenta se si kanë shku proceset dhe qysh mujnë më ndryshuar për të mirë. Vetëm edhe 2 përgjigje du me i dhonë lidhë me rimbursimin që përmeni zonja Hikmete, për arsye se edhe pse nuk janë administratë tatimore, do me që atë është aktuale që rimbursimet në mënyrën më të shpejt rimbursohen.
A disa, edhe 20 cent rimbursohet në administratën tatimore. Edhe ato për një avdit. Dhe më thonë, rimbursimet e kanë arrit ajo pikë, me qenë se administratën tatimore ka mangësi të tjera, plot që mujna me folë, ka elemente për rritin e performancës mjaftueshme, ka informalitet që do të flasim sigurisht më vonë, mjaftueshëm që ka hapësinë për mu përmirësu. Edhe të bashkimi i administratës së doganës, administratës tatimore dhe doganës, kjo çështje nuk është vetëm çështje e vullnetit të kosovarëve, Republikës Kosovës, thjesht e analizave tjera ndërkombëtare dhe forme ndërkombëtare ndërkombëtar, mirë po lidhet edhe me një çështje politike, sepse Kosova mezi e ka arrit që të përkufizoj kufit e vetë, përkufizoj doganën e vetë, dhe kështu që bashkimi i administratës tatimore apo krijimi i doganave tatimore në aspektin evropian do të bëhet atëherë kur ne vetëm jemi afër apo në prag të bashkimit në familjen evropiane. Kaq. Kmete, po. E para është, sinqerisht unë insistoj edhe ka dëshmit mjaftueshme për këtë që na kemi filluar implementimin e pakës parë fiskale në vitin 2016, është implementuar gjatë 2016 dhe 2017. Ajo që ka fillu qeveria që është tash në ndërheqje, ka fillu me implementim të vendimeve. Mu po më vjen keq që po ktheheni vazhdimisht te qeveria Mustafa, se për një me indikatorët e tregojnë se kush ka qeverisë dhe si ka qenë performanca. Është mirë që sot me ju tregu shikuesve dhe dëgjuesve se çka premtojmë na. Edhe na shtyllë kemi bashkimin e administratës tatimore dhe doganës, edhe kjo nuk ka me zbe shtetësinë e Kosovës. Shtetësinë e Kosovës mas shumë të janë të zbe krimi dhe korrupsioni. Nja duhet me pa mbledhjen e tatimeve dhe nga dimensioni i shpërndarjes së tyre. Për shembull, është e vërtet që janë falë borxhet, janë falë me ligj. Na i kemi dërgu ligjin e Kuvendit e Kosovës dhe deputetet e Kuvendit të Republikës e Kosovës kanë vendosur për premjen deri në shpalljet e pavarësisë që ka qenë, domethënë, si ka qenë ligji, edhe janë falë ato borxhe. Na nuk i kemi falë tantiemen e ujit rreth 60 milion euro siç ka ndodhur me një vendim të kryeministrit, pse ju ka tek. Edhe kjo ndikon mandej drejt për drejt në informalitet, sepse prodhues tjerë të ujit, të cilët janë të pagusët këtë taks të ujit, ata thojnë pse me pagu na, kur dikujt na po ju fal ka kjo. Domethënë kjo është na duhet me pa edhe nga kjo perspektivë. Mandej është një vendim prapë në zyrët kryeministrit, ku këshilltarit kryeministrit i hiqet akciza nduhan. Edhe për këtë, unë kam letrat e apostollove se cila ja drejton qeverisë, edhe thot që kjo është shkelje drejt për drejt e marrëveshjes së stabilizim asocimit, sepse akciza nuk vendoset aty për me pengu ose për me zhvillu një produkt. Në Gjilan nuk mbillet duhan, edhe në Kosovë nuk mbillet duhan. Masa stimuluese janë, domethënë, grantet, subvencionet, lirimi nga tatimi, nga TVSH, nga doganat, gjitha këto. Po akciza duhet me ditë të cilat produkte vendoset. Vendoset e produktet e damshme që konsumum, domethënë edhe të produktet e luksit, po veçanërisht të cigaria vendoset për shkak që një pjesë e të hyrave nga ky produkt me shku ma vonë në sistemin shëndetësor. Edhe është bë lirimi, është bë komplet o ndryshu me një vendim për llogaritja e këtij vendimi. Domethënë për këto duni me fol. Nëse ju këto i çuni masat e pakos 1 e 2, ato që keni zbatu ligjet në fuqi, se cila qeveri e ka për obligim mëre me i zbatu ligjet në fuqi, një ligj që domethënë votohet në Kuvendin e Republikës së Kosovës, po nuk ka me u krenusat, me thonë unë e kom implementu ligjin që ka qenë në fuqi, e ke implementu se ki obligim kushtetues, po çka e kom implementu, ne po thëmë që e kom implementu, vazhdimisht çka se ke implementu, edhe që ke shkel ligjin edhe kushtetutën janë çto vendimet, me i falë borxhet pse tu ka tek edhe me heq akcizën këshilltarit të kryeministrit. Këto duhet m'ja u shpjegu sot qytetarëve të Republikës. Edhe për këtë arsye, na po kemi informalitet madh, se për me pagu taksa qytetarët, për me pagu tatime bizneset, na duhet me ju tregu atyne se po i shpenzojmë parat në mënyrën më të mirë të mundshme. I kemi bo 4 ministrinë këtë mandat për zhvillim ekonomik. Ministria e Tregtisë Industrisë, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Ministria për Inovacion edhe Ministria për Zhvillim Rajonal. A që shtu ju tregon bizneseve që jam të kujdes për tyja, qa ke bo 80 zavendës ministra, 5-6 koordinator, 22 ministri, edhe kështu do më thonë po ja u shpenzon taksat. Qa ke bo për tu? Asgjo, byrokraci. Me që apostrofove. Unë, për këto dy qështje që ngretën, se këto tjetë janë qështje fushate, kështu,
Moj me falendëru zonën Bajrami se ma qeli udhën me i spjegu edhe me i tregu që nuk është e vërtet që po thëtë. Okej. Absolutisht nuk është e vërtet. Tregon. Tanë temja e ujtë. Qka është? Ka qenë një vendim i Ministrisë Ambientit që të ngarkohen ambalazhues të ujtë me një taks që është 0,305 cent në litër, e cila ka vlerë deri në vitin 2015. Por vendimi ka qenë, është kalkulu gabimisht edhe gabimin e ka pranu Ministria e Ambientit në atë kohë, jo në kohën tonë, sepse është kalkulu jo në ujin që është marrë dhe është ambalazhu në shishe, për në potencialin e burimit të ujit që ka rrjedhë dhe ka shku në lëmë të poshtë. Edhe në këtë mënyrë janë logaritë dikon 50, dikon 60 milion, sa dojnë të thojnë, se uj ka jetë të poshtë shumë, për Ministria e Ambientit e ka vlerësu edhe për leje ujore, atëherë ka dalë me propozim, edhe është aprovu propozimi që kjo të zbritet në 0,001 cent për litër dhe që ka qenë vendim i gabushëm ai ideja të jashëm. Një ndryshim që ka ndodhë, po është faj në vitin 2015, që nuk është bo falje ati borqi, ose rishikimi, dhe qeveria jonë, e mandatit që po përfundojmë, vetëm e ka implementu atë vendim të Ministrisë Ambientit të vitit 2015. Kur gjë tjetër s'ka bo. Nuk i ka falë as 60 milion, as një cent që ka falë kërkuj, edhe prodhues të ujit janë pajtu që kjo normë re është e pranueshme edhe do të vazhdojnë, do t'i paguajnë obligimet që i kanë prej kohës kur ju rrjedhin. Kjo është realiteti, nëse nuk besoni, mund të shfrytëzoni informatat burimore prej Ministrisë Ambientit, e cila në atë kohë ka qenë e qeverisë ndryshe, në këtë mandat ndryshe, për është konsistente në vendim. E dyta, akciza e duhanit. Nuk është e vërtet, absolutisht nuk është e vërtet që është hjek. është bo vetëm ndryshimin në kalkulim. Ju lutem, po tash, unë nuk ndërhy, të them, nuk është e vërtet që është hjek akciza në duhan. Por ka qenë një formë e kalkulimit e cila ka qenë diskriminuese, sepse çmimi ose tarifa është llogarit në peshë. Në peshë, si e duhanit lirë, si e duhanit shumë më të shtrejt, kategorive më të mira, për kilogram. Dhe në këtë formë, duhani i kategorisë më të ulët ka pagu shumë më shumë në çmim shitës se sa duhani i kategorisë në ulët. Llojet të duhanit më të mirë. Dhe me këtë vendim, vetëm o bo ndryshimi dhe thuhet që do të paguhet akciza në bazë të çmimit shitës me pakicë, me përqindje të njëjtë. Sa është, nuk e di përmendsh, por si ky duhan si ai do të paguaj, por në çmimin shitës, që i bjen ky shitet më lirë, paguhet më pak. Mirë, faleminderit. Do të reagimi i Hikmetës për këtë, po. E para, të tantiema e ujit, me i falë tatimet në mënyrë progresive, në mënyrë, do më thonë, regresive, më falni, për kohën e cila ka kalu, ka drejt vetëm Kuvendi Republikës e Kosovës. Nuk kanë të drejt individet, qoftë edhe në pozitën e kryeministrit, me marrë një vendim, me falë një tatim ose një taks e cila është mbledhë që 10 vite, edhe kur ta pyesin gazetarët me thonë pse mu ka tek. Është dashtë, sikurse në qeverinë tonë me ndodhë, me u bën një draft ligj me 2 nene, me qunë Kuvendin e Republikës Kosovës, me një raport shpjegues edhe me e falë. A e dini pse kjo është e rëndësishme? Sepse krijohet përshtypja për korrupsion. Krijohet percepcioni për korrupsion. Ju e dini se çka kanë shkru mediat pas heqjes së kësaj takse në kohën kur kryeministri me familje ka shku në Zvicër në San Moris për me bë pushimet dimrore. E dini shumë mirë se çka kanë aludu mediat. Do më thonë, na nuk guxojmë mbrana institucioneve, qoftë edhe me qëllimet mira me kriju percepcione tilla. Unë nuk po them asgjë që aty ka pas diçka sepse nuk flas pa fakte, por percepcioni është krijuar dhe ky është i damshëm qoftë për investor, qoftë për KD. Dhe zoti Shatri ma thuni se a e keni anulu vendimin e tillë. Në qoftë se i ka qeni drejt, nuk e kishit anulu.
nga presioni i madh publik dhe opozita, unë e di, unë kam informata që ju një vendim të tillë e keni anulu dhe nuk e keni zbatu. Tjetra të ndryshimi i kalkulimit të akcizës. Quaje qysh dush, nda quaje ndryshim i kalkulimit, nda heqje, ajo ka kosto buxhetore. Do me thonë edhe për një gjë të tillë, është dashur që jo individ caktuar, aq me tepër kur pronarët e fabrikës janë këshilltar kryesor të kryeministrit, me marrë një vendim të tillë. Është dashur një debat më i gjerë, një debat me të ardhur kërkesë prej asociacioneve të biznesit, prej odave ekonomike, e jo me pas reagimin prej zyrës BE-s që jetu e shkel marrëveshjen e stabilizim asocimit, sepse në këtë formë po krijon konkurrencë jo të drejtë me të gjitha përfaqësitë e importit të cigareve në Kosovë. Domethënë, këto janë argumentet. Është kriju percepcion i madh për korrupsion dhe ka bazë aty sepse nuk ki nga ulsja e qytetarit të thjeshtë, jo vetëm e opozitarit politik, nga ulsja e biznesit që punon 24 orë me djersti, nuk ki çka me dyshu aty, vetëm se shteti po zgjedh që disa biznese me i shtypër me vrapu dhe të tjerat po i stopon. Ky nuk është ekosistemi ndërmarrësisë dhe na kështu nuk muj me ecë përpara. Unë do të përshëndrohem sepse vërtet opinionit gjithmoni i servohëm vetëm lajmet këqija, do më thonë gjitha qeverit veç keq pas kam punu, do më thonë në përgjithësi klima fiskale dhe qëndrueshmëria. Një pyetje kam. A ke diçka të reagosh se jemi mbranda reagimit nga kjo që bisedu? Nëse jo, ja japim bisedë atë zotit Çatri. Një minutë do shta. Vetëm një minutë se përket prononcimin të kolegut Çatri, lidhur me ligjin për tantiem, apo thjesht me faljen për tantiem. Ajo kanë mujtë mu regullu me ligj dhe ka pos ligjin aty. Në më thonë, vetëm ndryshimi ligjit kish mujtë me e boat ndryshim pa vendim qeverisë. Në më thonë, s'ka pas nevojë vendim qeveria. Ju këshilltarë që keni qenë aty, zoti Çatri, o dosht me i tregu zotit kryeministër se qa me bo. Në më thonë, ndryshimin e ligjit e jo një vendimi qeverisë për mi falë borxhin. Njëtë ka ndodhë një prononcim i kryeministrit në komunën e Ferizajt, kur ka thonë se a i kam 60 milion euro borxhe të vjetra, edhe kryeministri prononcu ka thonë që mos ki gajre se ti importan qeveria, që ka qenë gabim shumë i madhë. Unë për këtë jem prononcu në media dhe vërtet bastaj ajo nuk ka kalu. Si të që tjetë kaq, tash për tash. To dhe pastaj zotë Çatri, po. U përmend të performanca ATK-s u përmend 2-3 herë rritja e tyreve. Dëshiroj t'ju përkujtoj nga kanë vlerësimin profesional. FMN-ja e ka një program për vlerësimin e performancës të administratës tatimore në gjithë botën. Janë 14 kritere. Të hyrat nuk janë kriter për vlerësimin e performancës të administratës tatimore. Ka shumë kritere tjera. Tyrat gjithsesi janë të rëndësishme. Por nëse kemi sistem efektiv dhe efikas, tyrat do të vinë. Rreth transfereve u përmend, po ndodhin transferet që duke ndodhur tani në ATK janë faktikisht korrigjim i veprimeve tendencioze të ish drejtorit të ATK-s që ka lëviz njerëzit pa kritere. Dhe zotit Çatri dëshiroj t'ja përkujtoj që në kohën kur ka qenë ky ministër, në vitin 2006, unë kam qenë menaxher i njësisë tatim paguese të mëdha, në kompjuter më ka ardhur vendimi për transfer pa bisedu askush me mua. Kështu që mos befasoj për gjëra që e keni bërë vetë. Zoti Çatri. Faleminderit zotit Totaj, më kujtohet shumë mirë, në dhjetor 2004, puna e parë në tavolinë që kom gjetë ka qenë problemi me ju prej këshilltarëve ndërkombëtar. Të thëtë për problemet që ke pas. Edhe me qenë se po lidhni me atë periudhë, unë me krenaria kujtoj se është ndërtua institucion prej fillimit dhe kemi kriju një institucion si bazë i cili është zhvillu matutje dhe ka nevojë ende të zhvillohet. Por nuk kam mirë i di, do të thonë problemet që ka pas dikush në administratë tatimore me gjyqësinë, me komisionet hetimore, me krejt, por nuk është ajo temë për këtu. Ajo që du të them për akcizën e dohanit është, propozimi ka ardhur prej odës ekonomike të Kosovës, e para. E dyta, nuk ka nevojë më bëj ligj, sepse listën e mallnave që zgjerohet ose ngushtohet për atyne që i shtohet ose i hiqet akciza, e merr qeveria, e propozon, e çon në komisionin për buxhet të Kuvendit të Kosovës dhe nëse përkrahet atje, është i plot fuqishëm. Këtë punë qeveria ka bë,
Komisioni për Bugjet në Kuvend e ka miratu, bile mu i mi thonë Zonës Bajrami që edhe antarët e grupit parlamentar të LDK-s në Komisionin për Bugjet e kanë votu. Kjo është 100% e sigurt. Tjetër, arsyeshmëri për këtë është se të gjitha shtetet... Antarët e Komisionit për Bugjet në të lidhës demokratike e kanë votu? Po. Mirë në rregull. Tjetër, këtë form të zgjidhjes jo të heqjes së akcizës, kjo është veç form e kalkulimit të akcizës, e kanë të gjitha shtetet për rreth nesh. Të gjitha. Dhe kjo e stimulon zhvillimin e bizneseve edhe e rregullon konkurrencën. Nuk i favorizon veç ata të mëdhejt, sepse me këtë formë si ka qenë, vetëm ata të fuqishmit kanë mujtë më depërtu në treg Kosovës, këta më të pa fuqishëm kanë mujtë më falimentu. Tjetër, përveç se e kemi rregullu këtë formë të akcizë dohanit, na kemi ndo në një fond, në Ministrinë e Bujqësisë, që të stimulohet, të subvencionohet edhe prodhimi i dohanit në vend. Na e dim që kemi pas 2 zona në Kosovë, deri në vitet 90, të cilat kanë qenë prodhues dohanit e ku janë punësuar rreth 12.000 persona, ose 12.000 familje si kooperant kanë siguru të ardhna edhe standard shumë mirë jetësor në bazë të kooperimit edhe të prodhimit dohanit me fabrikën e dohanit në Gjilan. Prodhuesi për cilën po thirrët Zona Bajramit, që është antari e Leoncë, e di që është, ai e ka fillu prej zerës këtë punë dhe sot i ka 70 të punësuar. Qofse diku i vjen keq për këtë, që i ka punësuar 70 persona, unë se kuptoj këtë farë logjike, po si do që tjetë, të thëtë na kemi bërë një veprim i cili mendojmë që shkon në favor të punësimit edhe të zhvillimit të konkurencë lojale. Faleminderit, Zoja Kmete. E para të Zotit Totaj, po flasim për 2 drejtora, për njënin që ambasada britanike ka poentu të parin me 31 pikë edhe për aktualin që po i bën të gjitha këto ndryshime që ka qenë i pesti edhe ka folë edhe ambasadori britanez që ai nuk u ka në listë për me u zgjedhë, dhe më thonë, po ju e keni zgjedhë, dhe keni shkel edhe marrëveshjen me britanezët edhe gjithë shka. Bile, po tash ju jeni përfaqësues si Partisë Demokratike, apo se na këtu individualisht s'kemi ardhur asnjëni. Unë nuk jam të folë në emën të familjes, jam të folë në emën të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Drejtorin që e ke edhe avancimin e mahershëm, dhe më thonë nga pozita inspektorit apo çfarë do që e ka pas pa konkurs në drejtor të departamentit. Dhe më thonë duhet ta kemi të qartë edhe këtë. Tjetra, nuk e di nëse performanca nuk po matka me të hyra, atëherë besoj që performanca matet me percepcionin për ATK-n. Me anketën e UNDP, se cila ka qenë, percepcioni ka qenë shumë maj mirë në kohën, do më thonë, sa ka qenë drejtor Sakipi Meri. Mos harrojmë se në qeverinë e kalume doganat e Kosovës janë bërë edhe antare të organizatës ndërkombëtare të doganave. Sa ju përket hyrave që thejën rritë për shkak të ndryshimeve të normave të VSH-s, unë veç këtu të regoj që kur është rritë të VSH-ja, nga 16% në 8%, ju e dini shumë mirë që nga 16% në 18%, ju e dini shumë mirë që një pjesë e produkteve dhe shërbimeve publike ka ratë të VSH-ja në 8%, dhe më thonë nga 16 në 8%. Edhe janë produktet ushqimore, komplet shporta familjare, janë shërbimet publike, ujë, ngrohja, energjia elektrike, edhe gjithashtu janë barnat edhe pajisjet e IT-s, dhe më thonë edhe tregtia me pajisjet e IT-s, gjitha janë lirusit e tilla. Falja e borgjeve prap po e them është bë me vendim të Kuvendit të Republikës e Kosovës, po këto performanca e mirë ka ndiku edhe ju i dini çfarë raporteve ka pas edhe Ministria e Financave, po edhe administrata tatimore me ndërkombëtar dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar. Tash ju e keni letrën, raportin e keni të Fondit Monetar Ndërkombëtar që është e rrezikshme, që është ngritje burokracisë, krijimi i agjencionit të VSH-s, të cilin e keni propozuar dhe ka ngel ligjin Kuvend. Ndërsa sa i përket Zotit Shatri, prap nuk ma dha përgjigjen që ai vendimi për faljen e tantiemes së ujit, a është në fuqi, apo e keni marrë një vendim tjetër me cilin e keni shfuqizu, që dhe më thonë bin komplet argumentet që ju keni pas drejt.
se në qofë se keni shfuqizu prej presionit, që që thashtë opozitës dhe presionit publik. Tjetra është, po bre, tash rastisi që bashkëshiltarit kryeministrit me aheq akcizën, pse po i punësoj ka 70 veta, e dini sa ndërmarrin në Kosovë punësojnë ka 70 vetë. Po nuk kanë pas lirime të tilla. Nuk kanë pas lirime. As te komisioni mirë që ma qiten men. Mbledhja e Komisionit për Buxhet dhe Financa është organizu në kohën kur ka mungu Zoti Abdigjiki, i cili ka qenë kryetar i Komisionit për Buxhet dhe Financa. Zonja Hadërgjona e ka thirrë mbledhjen dhe shpejt e kanë kalu. Askush prej antarëve të LDK-s nuk ka votu në favor të këtij vendimi. Kështu që këtë e kete pasakt komplet se Batoni ma ka ndalu me folat fjallën tjetër, po këtu po bënë, dhe po thonë institucionet bënë me vepru, po na nuk gudzojmë me ju thonë se qka janë, edhe qka janë të bënë. Jo, sinonimin që monet. Po dhe sinonimin, po që shme gjithë sinonimin për veprim, apo kuptan? Dhe më thonë, këj veç sa tha, ajo nuk është të vërtet. Ta s'po di cili është sinonimi kësaj që e tha, se dikush me vepru bënë, po dikush. Jo, nuk e kam në fushat, me mu e ki njejtë si fushat, si pa fushat. Se nuk e kam bugojo në fushatën. Veç një konstatime kam. Stafi është aseti më i madh i çdo organizate, dhe këtu atë kreja nuk bën përjashtim. Si komentohet fakti që nga Këshilli i Pavarur mbikëqyrës i Shërbimit Civil të Kosovës, drejtorave, Sakipit dhe ish drejtorit ushtruesit detyrës Najit Sharkut, ju kanë kthy një 60-70 vendime ju kanë kthy mbrap për rishqyrtim për shkak se kanë bërë veprime tendencioze në lëvizje të stafit. Dhe ne kemi parimin shumë të rëndësishëm, njeriu i duhur në vendin e duhur në kohën e duhur. Është rregull të menaxhimit të resurseve humane. Njerëzit e kategorisë A ofrojnë rreth veti njerëz të kategorisë A, njerëz të kategorisë B ofrojnë njerëz të kategorisë C. Kemi pas diskriminim të profesionistave në kohën e personave për cilët u përmendën. Mirë, zoti Shatri pate Përndryshe KPMSH nuk ishte reaguar. Mendoj që është e te kaluar për mua pa vlerë, por jo, kam diçka tjetër që më ka mjetë. Jo, ta përfundojmë që pjesë e kësaj është, shqyqoni, na kemi propozu një zgjidhje e cila në takim me bizneset. Çka ke fjalën? Fjala është për komitetin për bordin e shqyrtimit të ankesa. Është një problem shumë esencial. Një sekund, a ke diçka reagim apo... Lidhe me këta jo. Jo, okej, në Bordi rëshkojnë. për shqyrtimin e ankesave. Na e kemi propozu një zgjidhje me cilën tash nuk jemi plotësisht të kënaqur. Qeveria ma parshme e ka suspendu bordin dhe e ka delegu të një pjesë e gjykatës komunale si një farë komisionin në komision që i shqyrton ankesat e biznese kur ngarkohen me drejt ose pa drejt, po që kanë ankesë të një nivel tjetër. Dhe në këtë mënyrë është prish një strukturë që ka ekzistu ma heret, e pavarur, e zgjedhur në kuvend, dhe ka kalu në një strukturë e cila ka qenë një zgjidhje fatale edhe ju vanohen zgjidhje ankesave përgjigjet deri në 2 vjetë. Deri në 2 vjetë ju vanohen ankesat dhe janë grumbullu numër i madhe ankesat të pas zgjidhura. Na kemi bërë këtë zgjidhje në propozimin e ligjit për administratët tatimore dhe procedurat dhe mendojmë që duhet të kthehet plotësisht një bord siç ka qenë më herët, një strukturë kualifikuese e parapame me ligj, e propozuar nga qeveria, por e nominuar nga kuvendi, në mënyrë që të jetë plotësisht e pavarur në shqyrtim të ankesave. Me insistim të ministrit aktual të financave, propozimi për bord ka shku në kuvend që bordi të zgjidhet nga ministri financave. Na mendojmë këtë pikë nuk është zgjidhje e drejtë, sepse ankesën në shkallë parë ja refuzon administrata ose dogana, struktura përkatëse, dhe kur vjen në shkallën e dytë prapë e njëjta strukturë duhet më dhënë përgjigje. Është konflikt i interesi ose mund të jetë në një funksion të pamirë. Mendojmë që duhet të jetë nga një strukturë krejt e pavarur, është një prej vërejtjeve më esenciale që në këto 2 vite bizneset na kanë bërë në procedurat të tatim pagimit. Po, Remzi, po. Pikrisht në këtë pikë, më duhet reagoj, gjithsesi, është bëj propozim për kthimin e bordit rishqyrtues për ankesa. Mirë po, ne dim se kemi një historik jo të mirë, edhe një përvojë hiç të mirë me atë bord që ka funksionu më herët. Ai bord mas pari është
ka qenë i përbërë për një 15 njerëzve, më thonë 15 njerëzve, edhe të përfaqësuar prej politike. Një, edhe pse u quajti i pavarur, edhe aty ka pas neglizhenca boll, besa edhe keq përdorime ka pas boll. Jam dëshmitar i atyre, kështu që ona tjetër, delegimi i lëndëve, jo në një... Kur po thu dëshmitar, atëherë do është një fakt. Po, kemi dëshmi ballë para syve se ne kemi qenë aty dhe neglizhenca ati bordit ka qenë shumë e madhe. Sepse kemi punu me tani kohë gjatë, tash me elaboru nuk mujmë këtu. Derisa me u kthy në një gjë shumë themelore, për arsye se delegimi i këtyre lëndëve tash nuk është në një agencion, po është në një gjykatë themelore, kompetente, në kuadër të gjykatave të drejtësisë Kosovës, e cila punon me shumë përpikri, me kuptimin e plot fjalës e thëmë, sepse edhe aty jam ekspert financiar dhe jam e curit, e cila ka arrit që lëndët për çështje gjyqësore, madje është edhe gjykata në kuadër të saj divizioni fiskal, që po ashtu ka disa gjyqtarë tjerë, ka arrit që ti zvogloj numrin e lëndëve deri në vitin 2018, zoti Zhatri. Nashta nuk jeni uri dhe është duke punu për mrekulli. Derisa propozimi tjetër është për themelimin e gjykatës komerciale. Domethënë që i zgjedh çështjet përpos tatimore edhe çështje tjera ekonomike, të cilat domethënë që kish me qenë. Unë nuk e përkrahi dhe ndoshta edhe deputetët e Republikës Kosovës nuk do ta përkrahin themelimin e bordit për rishqyrtim të ankesave, sepse është një bord me një kompetencë më të ngushtë se sa që është gjykata. Faleminderit, Hikmet. E para nuk është absolutisht e vërtet që ka qenë, domethënë, në sistemi qeverisë kalume që me e largu bordin. Kjo ka qenë në kuadër të riorganizimit të gjykatave. Vetë riorganizimi i gjykatës e ka kërku që në kuadër të gjykatës themelore të formohet një departament i cili ka të bëjë me shqyrtimin e këtyre ankesave. Domethënë, kjo është çështja. Unë e pajtohem plotësisht që në bordet e kalume ka pas shumë vendime klienteliste, ka pas shumë paknatësi. Zoten sot zërat për kthimin e atij bordi kam frikë shumë që janë pikërisht të tilla. Mund kujtohet në qeverisën e PDK-s kur vllau i zëvendësministrit e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, atje në bordin e ankesave i ka fal vllau tjetër, domethënë e ka marrë një vendim për kthimin e tatimeve e tjera. Kemi pas raste të tilla dhe pikërisht tu i pa këto raste të tilla, edhe percepcionin e tillë është kërkuar që kjo më shku në nivel gjykatës. Krejt çka nevojitet është që brenda administratës tatimore me u rrit kapacitetin në mënyrë që me u zvoglu numri i landëve të cilat shkojnë, domethënë, për gjykatë në shqyrtim. Të bëhet ky analiza e riskut të jetë ma nivel, të jetë, domethënë, platforma, kontrollimi, po mbi të gjitha, na kemi nevojë për një qeverisje pa korrupsion, e cila shpërndan buxhetin në mënyrë të barabartë dhe kjo besoni që ka me ngritë edhe nivelin e gjitha këtyre, sepse domethënë janë ankesa nga më të ndryshmet. Ju i keni qoftë edhe ankesat për shembull kur nga inspektorët tatimor dënohet një biznes dhe ai nuk e pranon që ka pas fakte për ankesat të tilla. Do të thotë ne duhet gjejmë mënyra që bizneset të punojnë ma shumë në sektorin formal. Dhe kjo duhet jetë incentive bizneseve, sepse tatimet atyre duhet ju kthehen në shërbim. Për shembull, na kemi dikon llogaritet që shmangja nga tatimet është rreth 11%, domethënë, më falni, 28%. Evazioni fiskal është dikon 30%. Ndërkohë që qarkullimi i deklaruar i firmave private në vitin 2018 është 11 miliard. Diku 3.3 miliard është qarkullim i pa deklaruar. E si kanë me deklaru këto? Kur e din faktikisht se cilat janë kompanit që i marrin tenderet, kur e din se si shpërndahet buxheti i Kosovës dhe kur e din që duhet me qenë klientelist dhe i lidhun drejt për drejt me pushtetin në mënyrë që me përfitu diçka. Në qoftë se kompanit kanë shpresa, se cila prej tyre nesër ka me mujt me u bë pjesëmarrëse në një autostradë 1 miliardëshe, ato normalisht që kanë me deklaru qarkullimin, sepse aty në për me marrë pjesën të ndër, ju duhen pasqyrat të auditume, dhe me thonë për 5 vitet e fundit, po ato i kanë shpresat e këputura që mujnë me marrë pjesë në të ndër dhe që të ndërimet publike në Kosovë janë, dhe me thonë, fair edhe të drejta. Kjo është arsyeja. Mandej janë në kushtet e barabarta me këto që po kanë lidhje me pushtetin edhe për marrin tendere. Dhe për me mbjetu në këtë ambient tepër të vështirë, ato detyrohen që me ju ikë tatime. Dhe me thonë, mënyra ma e mirë është lufta kundër korrupsionit dhe është lufta kundër korrupsionit edhe mbrenda organizatave dhe depolitizimit tyre.
na nuk e përkrahim një bord politik, cilin e emron nesër cili do të qoftë minister. Na kemi një marrëveshje me ambasadën britaneze, të gjitha konkurset që e kanë respektu, do më thonë partnerin që e ka sjell ambasada britaneze, na sot ngryt aty në institucioneve kemi njerëz profesionista. Aty ku në shkel vendimet e tyre, na sot kemi militant politik të cilët janë bërsh deri në fyt dhe mundohen me e kthy këtë bërsh të partitë e tyre politike sepse nuk kanë qenë njerëz meritor. Faleminderit shumë. A ke shkurt një minutë? Po, shkurt. Po, hajde. Ligji për të vëshën, ndryshimi i ligjit, në fakt, ndryshimi i ligjit për administratën tatimore në vitin 2012, dhe vetë me nën që ka posën për mbajtjet vetë ka qenë suprimimi i bordit të ankesave dhe bardja ati në një departament pranë gjykatave. Në atë kohë, Zonja Bajrami, LDK-ja me PDK-n kanë qenë në qeverisje. Tash, kush e ka përkrahur ma shumë, kush ma pak. A do t'jeti mirë bordi, mu rikëthy, a do t'jetë ma mirë në asi, unë nuk po insistoj mi u bind juve, të ashe opinioni, dhe të ashojnë bizneset, dhe ata kanë me vlerësu vetë, cili është ma e mirë, dhe të vlerësojnë dhe të shpërblejnë me vërë. Faleminderit Haki, po shkojmë me reklama dhe kthemi në studio, po më duket nuk kemi reagime, shkojmë me reklama dhe kthemi, sa ke shkurt? Shkurt, po. E para është, ajo që po kërkojnë bizneset është që shqyrtimi i landëve mu bo shumë shpejt. Edhe na këto e garantojmë. Nuk është me rëndësia garantojmë përmes bordit a përmes gjykatës. Biznesi është i interesuar që shqyrtimi i landës mu ju bo brenda afatit të caktuar. Ata nuk dojnë me caktu. Unë ju siguroj bizneseve, se në qoftë se na kemi bord politik për shqyrtim të ankesave, atër kemi me kriju një ambient tepër të barabart për ta. Edhe disa bizneseve kanë me ju shqyrtu ankesat në favor tyne, të tjerat kanë me ngel duke pagu dënime. Faleminderit, shkojmë me reklama dhe kthemi në studio. Ndoshta kemi kohë për identifikimin e mundësive për zgjerimin e bazës tatimore pak shkurt ta sqarojmë dhe ekonominë jo formale për 20 minuta me panelistët. Llogaritën tep. Merr kredi deri në 15.000 euro, pa garantues, pa bashkuamarrës, duke filluar nga
në fund do të lëmë se çfarë është ose çfarë do të jenë politikat e partive politike për ta lehtësuar barrën edhe për bizneset edhe për qytetarët, por do ta prekim ekonominë jo formale në Kosovë, e cila llogaritet rreth 35% e GDP-s, llogaritet se buxheti humbet rreth 500 milion euro deri në 600 milionë në vit për arsye të ekonomisë jo formale. Dhe menjëherë po kalojmë te ju, zoti Totaj, si do ta luftoni informalitetin, çfarë strategjie keni kundër evazionit fiskal, çfarë plan veprimi keni që lëndët të cilat lidhen me evazion fiskal të procedohen sipas afateve ligjore nëpër gjykata. Kjo është më rëndësi për secilin biznes realisht në Kosovë. Së pari të paraqesim pak prej nga rrjedh informaliteti. Informaliteti rrjedh nga prezenca e madhe e keshit në qarkullim. Rrjedh nga mos deklarimi të punësuarve. Rrjedh nga mos mbajtja e regjistrimeve në rregull. Rrjedh nga mos deklarimi ose nën deklarimi i tatimeve. Dhe përsa i përket kësaj mund të them kështu. Gjithmonë kur kanë ardhur misionet e FMN-s dhe e kanë bërë vlerësimin, shumë pak kanë pas vërejtje në legjislacion. Do të thotë në legjislacion ne nuk jemi keq. Neve na mungon pjesa e administrimit praktik. Neve na mungon pjesa e administrimit praktik dhe na mungon një luftë e vërtet, përmbajtësore, substanciale kundra nepotizmit edhe kundra korrupsionit. Dhe ne këtu kemi natyrisht kemi plan konkret, kemi planin antikorrupsion. 7 pika, byroja ku do të themelohet byroja antikorrupsion, ligji kundër nepotizmit, vettingu në drejtësi dhe polici që është shumë i rëndësishëm, i cili do t'i nxit shumë gjana, po ashtu fondi konfiskimit, sepse jemi dëshmitar të asaj që njerëz kanë krijuar pasuni pa e ditë për nga ka ardhur ajo. Po ashtu kemi një plan për formimin e Komisionit Parlamentar kundër korrupsionit, legalizimin e ndërmarrjeve pa leje, si dhe përgjegjësi për civile për zyrtar publik. Siç e theksova, është një burim shumë i madh për tyra potenciale, dhe kur flasim për ekonominë jo formale, duhet të kemi parasysh edhe një fakt tjetër. Një pjesë e madhe e tatimeve në buxhetin e Kosovës nuk arrin deri aty jo nga bizneset që punojnë pa regjistruar në mënyrë jo formale, por nga bizneset ndoshta më të mëdha në Kosovë, të cilët e bojnë nën deklarimin e të hyrave, e qarkullimit apo të hyrave. Të marr një shembull konkret, domethënë kemi biznes që i ka 560 milion qarkullim në vit, edhe nëse ne aty fokusohemi, sa i ka? 560 milion qarkullim në vit, një biznes. Nuk guxoj të them emrin se është konflikt interesit. Edhe nëse ne aty fokusohemi me administrim të mirë të ligjeve ekzistuese dhe rrisim pagesën e tatimit në raport me qarkullimin vetëm 1%, do të kemi 5-6 milion tyra buxhetore shtesë. Dhe ajo që ndodh në praktikë në fakt është se njësia e tatim paguese të mëdha apo drejtoria e tatim paguese të mëdha nuk përkrahet me resurse, nuk përkrahet me staf profesional, nuk i kushtohet kujdesi mjaftueshëm dhe nga aty shumë gjëra mund të përmirësohen për sa i përket rritjes së tyre buxhetore, kurse pjesa tjetër, bizneset të cilat operojnë në mënyrë, kisha me thonë, të paligjshme, një nga shkaktarët është edhe fakti se kriteri i parë për vlerësim të performancës administratës tatimore është databaza e bizneseve të regjistruara. Ne këtu e kemi një paradoks. Administrata tatimore e Kosovës, që i menaxhon gjitha tatimet që administron, nuk i regjistron bizneset. Qendra për regjistrimin e bizneseve është Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, dhe ky është një paradoks i llojit veçantë. Pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur për shkak se Ministria e Financave dhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë nuk ka qenë te një parti politike. Edhe kanë vepruar në mënyrë të njëanshme dhe kjo duhet korrigjohet. Edhe do të jetë një faktor shumë i rëndësishëm për të pasur një databazë të saktë të gjitha bizneseve që operojnë. Po ashtu kemi shumë biznese që regjistrohen më vonë dhe janë njerëz të njëjtë. Administrimi është pika kritike, jo legjislacioni. Administrimi na mungon. Faleminderit. Duke vazhduar me mendimin e shoqës se administrimi dhe menaxhimi, edhe ajo prej nivelit më të deri në qeveri, po qeverisë i bjen barra më e lartë edhe për luftimin e informalitetit, po edhe për sukseset që mund të ketë. Unë po koncentruan tek plani, respektivisht te planet që ndërtohen për realizimin e tatimeve. Gjithnjë më shumë, qeverit, për me qenë komode
në realizimin e planit të tyra, ata kanë hartuar plane mos të minimale të realizimit të tyrave. Është realizimi të tyrave 1 miliard e 900 milion si vjet po më duket, që buxheti është në përgjithësi 2 milion e 387 milion për shpenzime, mirë po, planifikimi i ullt i realizimit të tyrave i lën komod qeveri dhe thojnë se realizum planin 10% më shumë se sa vitin e kaluar. Bili nuk e krahasojnë realizimin e planit si vjetshëm, po 10% më shumë se sa mandatin e kaluar. Pse po them këtë? Struktura e tatimeve në Kosovë veç këtu potencoj në mënyrë që pastaj ta marrim edhe bazën e zgjerimit të tatimeve, respektivisht tatimeve, është kësaj, domethënë, 47% ose 48% është veç TVSH. Dhe pse këtu mbledhen lehtë? Sepse TVSH mbledhet shumë më lehtë se sa tatime tjera. 47% domethënë është veç TVSH që e paguajnë konsumatorët. 22% prej tyre është tatim në tarna personale që paguajnë vetë punëtorët e punësuar. Shumica prej tyre në qeveri apo shërbys civil që automatikisht mblidhen tatimet. Pjesa tjetër është në tarna personale të bizneseve dhe në tarna korporate që është minimum 7%. Domethënë, kjo bazë duhet të zgjerohet. Respektivisht. Domethënë, edhe jo vetëm tatimi vlesh, domethënë kjo strukturë duhet të ndryshojë. Mbi të gjitha. Kur jemi te Një pyetje kam, kur po thoni do të zgjerohet baza tatimore, ku mund të zgjerohet baza tatimore? Po, lidhur edhe kjo me informalitetin, se ne për çdo ditë shohim. Nëse baza tatimore mund të zgjerohet nëse largohet informaliteti, po ka mundësi tjetër përveç të zgjerohet baza tatimore? Ka dhe mundësi tjera. Reformat tatimore fiskale mund pësojnë edhe ndryshimet të shkallëve tatimore, që në pjesë të caktuara të bizneseve të zvogëlohen dhe në pjesë tjera të rritën. Kemi ne për shembull sot edhe realizimi i planeve të tyre që thash pak më herët është pikërisht ne do t'ju falenderojmë shumë tatipaguesve tonë të rregull. Domethënë, sepse edhe analiza e riskut e cila bëhet në administratë tatimore, që bëhet prej zyre, i atakon vetëm bizneset që janë të regjistruar. Po baza e ngarkesës bie tatime bie vetëm me doganën. Si mund ta lirojmë doganën që ta zgjerojmë bazën tatimore diku tjetër? Po thjesht rritjen e performancës administratës tatimore. Sepse performanca është këtë politike pastaj, ajo vullnet politik. Është vullnet politik, apo fronti është i përbashkët. Domethënë gjithë qeveria, ministrat edhe ekzekutivi do të bëjë këtë. Haki. Tash, mendoj që është pjesa më përmbajtësore, orientimet edhe synimet e subjekteve për mandatin e ri qeverisë. Aleanca dhe PSD-ja në programin e vetë kanë paraqur që normat tatimore në mandatin qeverisë të mos ndryshohen, pra mos të rriten, mos të ngarkohet as ata që paguajnë drejt për drejt taks, as ata që paguajnë nga tatimin fitim gjithsesi bizneset. Por rritja e tyra buxhetore konsiderojmë se mund të ndodhë që në vitin e parë me një vullnet dhe përkushtim serioz në shtet ndërtim. Dhe këte, duke e luftu informalitetin, për cilën e dim që është minimum 30%, në 7 miliard e 100 milion GDP, 37-21, 2 miliard e 100 milion, do thonë janë të pa evidentuara si prodhem i cili i shmonget obligime tatimore, si TVSH ose forma tjera. Në këtë bazë, nëse realisht të shiqojmë dhe kemi vlerësu një zvoglim 4% nëse themi me përqindje, ose nga 30% në 20%, që i bjen 1/3 e zvoglimit të informalitetit, mendoj që është objektive, nuk është të tepruar, mund të sigurojmë një rritje të hyrave deri në 300 milion pa asnjë problem. Një luftim i evazionit fiskal që kryesisht ndodh nga qarkullimi i modha në kufi, siç është pranuar edhe më herët që është deri në 500 milion, na përshkojmë me modesti një shtesë 200 milion, vetëm një kontroll më rigoroz dhe punë më përkushtuar, do të mundsonte që të hyrat që në vitin e parë, në vitin 2020, të jenë nga 1 miliard 949 milion të bëhen në 2 miliard e 500 milion. Të hyrat direkte, pra nga tatimi, dogana dhe akciza.
edhe tatimet tjera që janë taksat nivelit qendror komunal, do të na mundsonin që në vitin e parë tyrat buxhetore të rriten deri në 3 miliardë euro. Mirë, edhe një pyetje shtesë, ka pasur një propozim për një pagu fiskale vetëm për diasporën, pra që paraja diasporës të kanalizohet në qeljen e vendeve të reja punës në funksion të zhvillimit ekonomik. Kjo është politika ekonomike, nuk është fiskale. Mirë. Janë tyra që vinë, por janë para personale të familjeve, të persona që punojnë jashtë, i dërgojnë parat, janë pasuni private, por jemi të punu në pjesën që ka të bëj me trajtimin e diasporës, edhe kontributin e sajtë, cilin e shmojmë jashtëzakonisht shumë, sepse ata mbi 10% të GDP-s në sjellin neve mrena vitit në Kosovë. Edhe duhet me trajtu me shumë kujdes, por nuk kanë pakon fiskale. Dhe një pjesë për rritje të tyra buxhetore e siguron vetë rritja e GDP-s, e cila na planifikojmë që ta realizojmë mesatarisht 6% vetë, për krejt periudhën po flas. Dhe kjo e mundson një rritje reale deri në 8-10% vetë rritja e GDP-s. Kështu që e kemi një bazë reale, mendojmë që Hikmete, çfarë plan veprimi ka lidhje demokratike për evazionin fiskal dhe për lëndët që lidhen me këtë, si të procedohen ato sipas afateve ligjore në gjykata, pastaj si të ndalen këtë 2 miliardë 100 milion, ose si të futet në mrenda ligjit, ose në mënyrë legale mrenda buxhetit Kosovës. E para është që A ka vullnet politik realisht? Duhet them që në plan programin tonë qeverisës për 4 vitet e ardhshëm ne nuk është që parashohim ngritjet e tatimeve ose vënjet e tatimeve të reja. Do të thonë kjo është për e sigurt. Ajo çka mendojmë ne është që ekonomia e Kosovës nuk përballon sektori privat tatime me të larta, edhe pse na i kemi pa për shembull në shtetet e Bashkisisë Evropiane tatimi në fitim është dikon prej 46 deri në 50% në disa shtete. Ne dëshirojmë që me u fokusu në shpenzimin efikas të paras publike, kjo nënkupton që me pas një administrat efektive dhe të vogël, duke që sinjal tek bizneset që parat e tyre po përdoren në mënyrën e duhur dhe nuk përdoren për lloks të qoftë kabinetit qeveritar ose të partive politike. Zoti Tota i përmendi disa mënyra se prej nga rrjedh informalitetit dhe unë po e them prap po e potencoj, se informaliteti ndodh për shkak se qytetarët e këtij vendi dhe bizneset e këtij vendi nuk janë të motivuar me kontribu, domethënë ashtu sa duhet për në buxhetin e shtetit, pikërisht për shkak se shohin se si po shpenzohet buxheti i shtetit. Prej buxhetit 2.3 miliard, vitin e kaluar 1.5 miliard na i kemi pas të ndara për paga me ditje dhe transfere sociale. Do me thonë, imagjinoni se çka do me thonë prej një buxheti prej 2.3 miliardve, kur 1.5 miliard shkojnë paga me ditje transfere sociale, edhe në shpenzime të tjera rrjedhse. Edhe pjesa tjetër betet do me thonë në shpenzime kapitale. Ta shpërndarja zvoglimi i kabinetit qeveritar, shpërndarja efikase e paras publike, ngritja e kapaciteteve, jo pikërisht, po evazioni për që ata vjen. Qysh me luftu? Me luftu duhet tu ju jep mësim sektorit privat se qysh shpenzohen parat publike. E parat publike nuk duhet me i shpenzu kur dikush pagun taksa e dikuj tjetër i falen me vendime psejutike. E parat publike nuk mujnë me u shpenzu të i bo 4 ministri për zhvillim ekonomik që ju japin subvencione familjarve dhe militantve partijak, inovacion për shembull për frizere. E parat publike nuk mujnë me u shpenzu në 80 pagat e zavendës ministrave që sot me parat publike dhe me veturat zyrtare, me shofera e me asistenta i kit 80 në fushat elektorale. E kur shpenzohet qështu paraja publike, atëherë cili është motivi? Ju me qenë biznes, çka thuni? Thuni qysh me gjithë një kontabilist zotin që me mi fshe deklarimet. Do me thonë pikërisht kështu. Mirë po, në qoftë se na di me e kanalizu paran publike, edhe ju premtojmë bizneseve që na kemi me u kyç në tap, do me thonë ne gazjellës, dhe nesër ju keni me mujt me prodhu
dhe me pas energjinë për një 80%, a 50% ma lirë, ata dhe kanë me pagu sepse po kontribujnë. Në qoftë se biznesi që të pagun miliona qarkullim kur shkon në spital, duhet me i ble pejt, duhet me ble fraksiparinën dhe duhet me ble barna tjera, atëherë nuk ka. Dhe më thonë, duhet me u luftu me njerëz të pakorruptum, të cilët me ngritjen e kapaciteteve brenda administratës tatimore, me procedurat të thjeshtume, me platforma online, në mënyrë që me nxit bizneset edhe me pako incentiva, motivuse. Ju e dini në qeverin Hoti, veç edhe që ta them, në qeverin Hoti, krejt qytetarët Kosovës u patën shëndru në mënyrë vullnetare në inspektor tatimor, me projektin e kuponëve fiskal. Ajo ka funksionu shumë mirë. Okej, kështu, çështja e shpenzimit racional të mjeteve buxhetore është çështje që më të vërtetë meriton tretman. Mirë, po kjo çështje është që na përcjell neve në 20 vitet e fundit. Nuk është çështje që lidhet me një parti. Gjëra të tilla kanë ndodhur gjithmonë dhe ne kemi plan konkret se si do t'i luftojmë ato. Për sa i përket mënyrës teknikisht se si duhet të luftohet ekonomia jo formale, kemi një mundësi, është pajtueshmëria vullnetare. Do thotë atyre bizneseve që punojnë në mënyrë jo formale, për mënyrë jo ligjore, të ofrohen lehtësime, të ofrohen lehtësime fiskale, të ofrohet një mënyrë më e thjeshtë teknikisht për deklarimin e thyrave dhe ata vullnetarisht të paraqiten, ndoshta të lirohen nga ndëshkimet në mënyrë që t'i fusim në sistem dhe të kemi më lehtë të identifikojmë. Po ashtu shtrëngesat ligjore, masat ligjore, domethënë hartimi i planeve specifike ndërhyrjes në asistencën e FMN-s të sektorit më problematik, siç është sektori i ndërtimit, sektori i shërbimeve, sidomos hoteleria, pastaj tregtia dhe ato që ju përmendet në fillim, sallat e dasmave kështu me radhë. Po ashtu çësia e plotë ndërhyrjes bazuar në vlerësimin e rrezikut, specializimi i stafit, rritja e stafit, ulja e pragut lidhur me transaksionet mes bizneseve është një pikë e cila do të ketë mundësi të ndikojë në zhvillimin të ekonomisë jo formale, si dhe kontrollimi më i mirë i qarkullimit të keshit përmes institucioneve përkatëse që mirën me këtë punë, po ashtu do të ndikonte në zvogëlim të ekonomisë jo formale. Po e përsëris, shpenzimi racional i mjeteve buxhetore do të jetë motivi veçantë për ata që nuk paguajnë tatim të paguajnë dhe të paguajnë aq sa duhet. Por kjo çështje nuk lidhet me një parti, kjo është një problem që mundon shoqërinë kosovare dhe ne kemi plan konkret si të luftojmë këtë, e kemi planin 7 pikë që e ka paraqitur zoti Veseli, ka një uni teknike, ka asistencë teknike, ka vullnet, kjo është shumë e rëndësishme dhe ne do të bëjmë atë. Faleminderit, doktore. Haki pate? E para, unë nuk pajtona që njerëz të Kosovës nuk kanë motiv me pagu tatimin. Unë e konsideroj që janë mjaft patriota dhe paguajnë tatimin, për institucionet përkatëse duhet me kry detyrën e vet, mushtri në gjithë vendin dhe në disa sektore që edhe ju i përmend fillim të emisionit të kombëtar, të zejtar të ndryshëm, të cilët ushtrojnë veprimtari, fitojnë të ardhna edhe nuk janë përfshim në asnjë formë në tatim pagim, ata s'kan faj, po duhet institucione përkatësëm me i hulumtu, me i gjetë, edhe më shku me marrë obligimin ligjor me kry ashtu si që kanë. Disa pjesë tjera ishin pjesë politika buxhetore, jo politika fiskale. Edhe nuk do të shtrihesh në ato, mendoj që duhet më u përmbajt pikërisht programit të emisionit, por ajo që desha të them është se në kuadër të 100 pikëve të programit të qeverisës Ramush Haradinaj, afër 50% janë pika që lidhen me zhvillimin ekonomik në kuadër tyne edhe në pjesën e politika fiskale. Na parashohim, një pyetje ka ma bën në këto pika, problemin kryesor që spaku ne që merrem me biznese kemi edhe dumpingun. Na çmenden. Na çmenden. Është vërtet. Edhe ato, edhe institucione shtetënore bëjnë ato. Unë pikërisht këtu deshta më dal. Dhe po themi regjistrime pa kritere edhe pa standarde, veç po flas në biznesin e medjave. Pa asnjë standard regjistrohen me mediat, dumping deri në pikën e fundit dhe askujt si bjen ndërmend me bë këto. Ajo që mendoj që është pikë shumë esenciale në këtë fushë është luftimi i evazionit fiskal që dallon prej ekonomisë informale. Na e dim sakt, jo 100%, por e dim sakt cilat biznese kanë lidhje me cilat autoritete edhe cilat biznese ju mundësohet me kalu në për një rrugë ku pushojnë kamerat edhe nuk regjistrohet hyrja e mallit në Mrendi.
Na e dim, ato veprime e kryojnë situatën që ju po e thuni, edhe dumpingun, edhe konkurencën jo lojale, e dëmtojnë buxhetin e shtetit sepse i shmangën për pjesën e obligimit vetë, e dëmtojnë sepse e mysin me biznesin e sinqert, serioz, i cili është ati pagu si rregull, sepse ata dalin me një konkurencë me çmime shumë të lira, kur i shmangët obligimeve fiskale në kufi dhe e vret biznesin e ndershëm. Kjo i ka dy efekte pozitive, do të thotë lufta e kriminalitetit ekonomik edhe evazionit fiskal. Këtu na mendojmë me bo një punë shumë serioze, me një qasje shumë më të rrept, edhe me eliminu këto probleme që dhe sot janë aktuale. Dhe mëzim fjalla fundit, pse ju mendoni që e bëni punën më të mirë dhe 3 partitë politike tjera e bëjnë ndryshe? Okej, une duke përfaqësuar këtë koalicionin, respektivisht AKR-n këtë rast, sepse jam përfaqësues si tyre, si kemi armizu halo programet krejt, megjithatë jemi në proces e sipër, megjithatë ne kemi një program të thukt ekonomik, si që është dhe programi përgjithshëm, ku parashihen edhe lirimet të ndryshme për bizneset fillestare, lirimet për bizneset që kanë deri në 10 punëtor, dhe lirimet të tjera cilat kanë për tarna personale dhe në tarna të korporatave. Mirë po, kur jemi të informalitetin këtë rast, ne thashme pak më herët se duhet të forcojmë edhe rolin e administratës tatimore, sepse në ta është një njësi e formume që është njësi elite, njësi e hetime tatimore, e cila duhet të jepet roli që duhet të ketë, dhe thjesht ata ta hetojnë mirë dhe si duhet evazionin fiskal, sepse ata janë kompetent. Përveç tyre, edhe inspektorët tatimor tjerë duhet të kenë rolin e tyre 24 orësh. Dhe jo sot, dhe zgjerimi i bazës tatimore, zoti Patan, si të më heret, dhe më thonë mund të bëhet, edhe ndërtimtari, edhe të floktarët, edhe të këngëtarët, të tjerë, dhe më thonë, atë informalitet e shohim për çdo ditë në rrugë dhe gjithkund. Kështu që kemi bazë të mjaftueshme për ta rrit buxhetin e Kosovës në këtë drejtim. Faleminderit shumë, zoti Totaj, për pse mund ta bëni ju ndryshe dhe partitë tjera jo. Ne mund të bëjmë ndryshe për shkak se kemi një lider i cili është i vendosur, i përcaktuar, e ka një plan konkret, ka tregu vendosmëni, e ka qit hapin e parë në drejtimin e duhur në luftën kundër korrupsionit, kundër nepotizmit, e kemi një slogan të fortë, e kemi bën një kërkesë publike që gjitha partitë tjera të dalin dhe të pajtohen me atë, ku kërkohet në shkrimi i tyre, si duket po hezitojnë, jemi të vetëdijshëm që ekzistojnë dobësi, kemi kurajo me pranu që ekzistojnë dobësi, dhe kjo është hapi i parë që ne të vetëdijsohemi që të luftojmë këto dukuni negative. Kemi profesionalizëm, kemi staf, kemi përcaktim, kemi vullnet, dhe ne nuk i limitojmë sfidat, ne i sfidojmë limitet. Mirë, faleminderit, Hikmete. Mi marrë dhe minutat e këtyne, se e para... Vashme folju kam e... Ne nuk mendojmë që bizneset e cilat punojnë në mënyrë jo formale, duhet me ju dhanë lirime tatimore në mënyrë që ato me u formalizu për shkak se kjo mundet me ndiku kundër efekt, dhe më thonë qoftë është incentiv faktikisht për me punu në sektorin informal dhe këto të cilat sot e deklarujnë tatimin. Tjetra ekziston një lidhshmëri, kemi bën qeverinë e kalume në mes të databazës së Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë dhe Administratës Tatimore. Përpara, bizneset janë shu në administratën tatimore, për nuk ka figuruar Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Është projekti që ka ndodhë, për përme qenë 2 ministri ju i keni shtu edhe 2 tjera. Dhe më thonë, prej 2 keni bo 4 për zhvillim ekonomik, edhe këqyrku e keni zhvillimin ekonomik tani. Zoti Shatri tha, unë besoj tha që qytetarët paguajnë edhe kanë motiv po paguajnë, faleminderit për gjithë atyre që po paguajnë, po përbes me shkush tash edhe me pyet cilin do biznes, se me dëshirë, a kish me pagu pagën e një zavendës ministri, e janë 80 prej tyre, edhe me a pagu shërbimet, edhe me pagu pagën e një veterani i cili kur s'ka qenë luft, po ka qenë Zvicër, dikon në azil, nuk pranojnë. Zoti Shatri, na jem të jetu qëto. Tjetra, po ta them këtë, tjetra, po ta them këtë, jonë, po të regoj që nuk ka dhe pëse s'ka, tjetra,
me deklaru si zyrtar i partisë politike te kryeministrit në dorëheqje, me thonë unë i di bizneset të cilave ju nalet kamera për me kalu sinqerisht është skandaloze. Inshallah prokuroria të ka dëgjuar merret me ty sot edhe të lajmëron se kjo është skandaloze. Do më thonë që a keni ba ju mërë me krejt këtë gudzim, me krejt këta muskuj që i shfaqni. Kos juve i di. Po dhe të koston edhe krejt. Ku është gudzimi juj? Ku është gudzimi? Do më thonë që punal kanë kamerat në dogana. Do të thotë këto duesh me dhonë përgjësit madhe. Sa i përket dumpingut, është e vërtetë, unë pikërisht përket e përmenda se këta po thonë që politikat fiskale nuk lidhen me politikat tatimore. Ndërlidhja është drejt për drejt, sepse buxheti mbushet nga taksat edhe tatimet. Edhe qysh shpenzohen ato krijohet dhe më thonë motivi edhe arsyeshmëria për me pagu taksa edhe tatime. Na kemi projektet e veçanta, në mandatin e kaluar me kuponat fiskal, krejt banorët e Kosovës me vetë dëshiri pa të më shëndru në inspektor tatimor. Nuk ka pas kush i cili e ka bo një blerje edhe nuk e ka kërku kuponin fiskal. Mande i qeveria u heqen ato. Po masa tilla ka plot sepse ujtë nxehtë kanë zbulu disa tjerë na veç i marrin praktikat. Për shembull në sistemin financiar, na kemi të veçantë, pakot të veçanta të incentivave që mos me u punu me kesh. Ju e përmendet që qarkullimi keshit është një prej arsyeve se kemi informalitet. Dhe më thonë pagesat me u bë përmes bankës. Tjetra, na i kemi bë reformat, na i bëjmë reformat, kemi punu për biznese, jemi dëshmu që punojmë për biznese, bizneset e dim andaj na besojnë. Për ndryshe, paktet e njerëzve të korruptume, atyne që bëjnë nepotizëm, e atyne që në kryet administratës tatimore kanë qitë personin me mas pakti pik, nuk i në nshkrujmë as kemi me në nshkru kur. Bile po e ofendoni qytetarët, me ato thirrjet që po i bani. Koalicioni ju i ka njerëzit edhe të guximshëm edhe të dijshëm dhe kanë hartu programin për qeverisje i cili mrena saj ka përmbajtjen kryesore, zhvillimin e qëndrueshëm të përshpejtuar ekonomik me normë mesatare 6% në vit. Mendoj që edhe opinioni është i bindur për këtë, kandidati për kryeministër është një njeri i verifikuar, e ka kallëzu në situatat të deri tashme, të gjitha situatat, që është i vendosur me mbrojt territorin e shtetit, me mbrojt ligjin dhe mrendin tregun e vendit. Me taksën 100%, e cila do të jetë pjesë e politika tola fiskale, e lidhën me situatën në relacionet e bisedime me Serbinë deri në njohje. Pra, taksa 100% do të jetë pjesë e politika fiskale, të vazhdoj të jetë, bashkë me disa zbritje që parashojmë t'i bojmë në interes të bizneseve fillestare dhe të disa biznese në vazhdimësi, siç është akciza në naftë për prodhimtari, për bujqësi, për lami tjera që shkojnë në favor të rritjes eksportit, dhe rritjen e listë se mollët e cilat do të lirohen në vazhdimësi varësisht nga rrethonat dhe kërkesat e kohës. Prandaj mendoj që është një harmonizim, një kombinim i shkëlqyshëm i njerëzve, strukturës që ka guxim dhe dije dhe vullnet për me zbatu vendimet edhe programin të cilin e ka hartu dhe merr obligim para zgjedhësve të vetë. Këtë e kemi dëshmu dhe besoj që do ta dëshmojmë edhe në mandatin e ri. Aki shumë faleminderit Hykmete, zotit Todaj e ke përmbyll, veç nëse ka diçka shumë të veçantë dhe Remzi, se patet fjalën e fundit. Megjithatë, fjala e fundit i takon votuesit, qytetarit Kosovës për ta gjykuar debatin, por debatin e sande me gjykojnë dy profesorët, profesor Ramosaj dhe profesor Gashi. Donika, 10 dhe 15 minutat jenë tut, urdhroni profesorët, na po ja vlerojmë mësadhët dhe shikuesit ta ndajnë pjesën e tyre me gjykimin.
Për më shumë se një orë gjithë një patët mundësi të dëgjoni zotimet e partive politike, respektivisht koalicioneve për tatimet, por ne këtu pas këti debati së bashku me profesorët Berim Ramosaj dhe Naim Gashi do i gjikoni në fakt se si shkoj gjithë debati. Zotiri Ramosaj, si e gjikoni debati në sot mbi politika tatimore? Zdi sa mund me rrumbullaksue për një kohë relativisht të shkurt ashtu si u morën besh, por unë mendoj se në përgjithësi debatin e ka përfshi një proces i akuzave të ndërsjellta për qeveritë e pas luftës. Një, kjo është parimore. 2, debati nuk ka nxerrë asnjë prej politikave tatimore që janë bazë për politikën fiskale, gjë që nënkupton që është një ndër shtyllat kryesore të politikave ekonomike të shtetit. Përkundrazi, debati ka qenë imbuluar kryesisht me fenomene negative të periudhës së kaluar, ndërsa aty këtu ka pas edhe elemente të zgjidhjeve shumë operative, asnjë prej tyre afatgjate, gjë që pritej nga panelistët. Nëse mundem me përmbledh në pika të shkurtra, kryesisht te totaj theksohet fakti që TV-sha të mbledhet te klienti i fundit, respektivisht jo në kufi, gjë që është një ambicie e kahershme gjitha qeverive, nuk ka thënë asgjë të re, por një fakt apo një element, një komponent shumë e rëndësishme, gjë që unë e vlerësoj pozitivisht. Në praktika mund të realizohet ky premtim? Te praktika është. Te zonja Bajrami theksohet fenomeni i luftës kundër informalitetit dhe kryesisht paraqitja e saj është e natyrës së zhvillimit ekonomik, e jo shumë e operacionalizuar në fakte konkrete, qoftë buxhetit, qoftë taksave apo tatimeve. Ajo pat një ide të kamëshme. Gjë që nënkupton se ende ka met profesoresh në kuptimin e zhvillimit makro. Ajo pat një ide, zotëri Ramosaj, për bashkimin e doganës. Të japin nga një komponent, atëherë analizojmë. Te zotëri Shatri vazhdimisht e ka ngarkesë periudhën e kaluar dhe ndërtimin e buxhetit kur ishte në periudhën kur ishte ministër dhe është munduar të mbulon sa ka mujt të mbulon të gjitha ato veprime që i ka bërë qeveria e kaluar. Sa ja ka arrit apo jo dhe të mbetet për shikuesit. Por një gjë e kam një vërejtje se është i politizuar debati i tij, gjë që nuk është prit. Te Ismaili, përfaqësuesi i koalicionit Nisma Kare, nuk i di krejt ato sa parti, fokusi është shumë i përqendruar të zoti Ismaili në aspektin deskriptiv dhe historik dhe disa komponente të natyrës operacionale, sigurisht të punës së tij që ka bërë deri tani, qoftë në administratë tatimore apo në fusha tjera të veprimit. Çka është e rëndësishme të thuhet? Debatin e ka përfshi vetëm komponentja e kaluar, gjë që është vërejtë të gjithë panelistët, që kanë folë më tepër në mënyrë deskriptive për periudhën e kaluar. Asgjë kreative të re, asnjë komponent të re që nuk e kemi ndëgju, apo nuk e kemi pa nga qeveritë e kaluar, apo nga përfaqësuesit e tyre, qoftë në debatet e tanishme apo të kaluara, nuk kam ndëgju ndonjë kreacion. Mandej, nuk është respektue, nuk janë respektue nga rezultati i debatit 4 parimet themelore të politikës së tatimeve dhe taksave, që është parimi i ligjshmërisë, gjë që nënkupton taks dhe tatim mund të vendosish vetëm pasi të bësh formën e shkruar ligjore, mandej ajo e merr formën e implementimit, jo sipas dëshirave ashtu si folën panelistët. 2. Parimin kohor, asnjëri prej tyre nuk na ka treguar se një normë taksës apo një formë taksimit apo tatimit sa kishte më dhënë rezultat për një periudhë të caktuar kohore, relativisht për një vit, që është parim.
Mandej, parimin e barazis. Më tepër kanë folë për çështje jo barazis, se sa të barazis në kuptimin e barazis në start, qoftë për biznese, qoftë për të tjerat, dhe parimin e nevojës apo aspektin e mbledhjes së taksave me qëllim që të mbulohen të gjitha veprimtaritë shoqërore që zhvillohen në Kosovë. Ajo që ka dëshiroj të theksoj në fund, kisha me thonë se për pjesën historike këta është dashur ta mbyllin me rezultate konkrete. Evazioni fiskal, 30%. U krya ajo punë, i vdiqnana asaj punë. S'ka nevojë ata, ne me na tregu s'kem ba, dihet sa janë 30%. Struktura vjetruar organizative, është tregu dobësit, qoftë në strukturën organizative të ATK-s, administratës tatimore, qoftë në strukturën organizative të doganave. Dhe mungesës në mundësinë e bashkimit apo bashkëpunimit të shërbimeve, dhe nepotizmi dhe favoret politike dhe familjare që kanë vepru. Këto kishin me qenë e kaluara, s'ka kur gjë tjetër aty. Folin kot për gjërat e tjera. Zgjidhja për të ardhmen, ku kishte, si mas analizës që kom ba, zgjidhja në këtë fushë, në politikën e taksave dhe tatimeve, qëndron në ristrukturimin organizativ, gjë që nënkupton ristrukturimin institucional, qoftë në ATK, në kuptimin e bordeve të ndryshme, bordit të ankesave apo forma të tjera që unë mendoj personalisht që duhet i lëshohet sistemit të gjyqësisë. Lufta kundër korrupsionit, të gjithë kanë treguar se ekziston luftë, asnjëri prej tyre nuk e ka dhënë asnjë komponent si mund të realizohet ajo. Ajo kërkohet prej të tjerëve dhe në fund sistemin e normës së tatimeve dhe taksave. Asnjëri prej tyre nuk ka pas asnjë ide se çfarë takse kërkohet. Qeveria e tyre çfarë takse ju jap qytetarëve, sepse esenca e krejt politikës së tatimeve dhe takses qëndron në format e taksave dhe tatimeve, a dojnë me majtë taksen e shesht apo progresive. Kjo është gara e parë, loja e parë, dhe e dyta normat. Çfarë normash? A do të rrit normën e tatimeve apo të tatimit të veshes, apo forma tjera, cila jap rezultate më të mira. Zgjidhja qëndron, si mas aspekteve të mia tash, duke u mbështetur edhe në debat, por duke u mbështetur edhe njohuritë parimore në këtë fushë, unë mendoj se ulja e normave tatimore duhet me qenë bazë për një qeveri të ardhshme, në kuptimin e asaj se ka mjaft hapësirë jo vetëm të TVSH-ja, por edhe të normat tjera, të format tjera të taksave, dhe zgjerimi i bazës tatimore, gjë që vetëm të një kandidat të krynisme se kom dëgju këtë komponent, a zgjerimi i bazës tatimore nuk nënkupton vetëm futjen e komponenteve jo formale që janë, do më thonë ata që nuk janë në sistemin, nuk kanë hyrë fare në pagesën e taksave dhe tatimeve, por kërkohet forma të reja të taksimit në tipologji, gjë që nënkupton zgjerimin e bazës tatimore. Dhe në fund, lufta kundër evazionit fiskal që unë mendoj vetëm me sistemin gjyqësor mund të realizohet, sepse qytetari kosovar, qoftë shqiptar, qoftë një tjetër, në çdo shtet tjetër është më i rregullt në pagesën e taksave dhe tatimeve se sa në Kosovë. Gjë që nënkupton se nuk është fenomen kulturor, as nuk është fenomen që lidhet me konceptin nacional që shqiptarët nuk paguajnë taksa, por është e lidhur krejtësisht me sistemin që funksionon në shtet. Do më thonë, sa është shteti ligjor, sa respektohen normat, sa respektohen ligjet e të tjera. Kjo kishte me qenë e gjitha ajo që unë kam menduar të thëmë në kuptim me debatin. Nuk du të lëshohem në anën personale ndaj panelistëve. Zotri Gashi, si e gjikon ju debatin, kush si pas jush fitoj se kush e kishte strategjin më të mirë sa i përket politikave tatimore? Nuk duhet ta përsëris profesorin, atë që ja thamë më parë, sa i përket panelistëve besoj që e kam po edhe audienca, Zënja Bajrami ishte
më përgatitur sa i përket debatit dhe me qenë se e kaluara saj ka qenë edhe deputeti edhe ministre, ka qenë shumë me familiarizuar. Përfaqësuesi i PDK-s dhe Nisma AKR vinë nga administrata tatimore dhe janë më shumë teknokrat, të cilët e njohin më shumë administratën tatimore, e cila është vetëm një komponent shumë e vogël e politikave fiskale, ndërsa përfaqësuesi i Aleancës ka qenë këshilltari kryeministrit dhe më shumë fliste për politika ekonomike se sa politika fiskale. Ajo që mund ta konsideroj debatin është se gjithkund në botë debati për politika fiskale është numër 1, për arsye se qytetari ka para vetës zgjedhësit e tij, ata që do t'i zgjedh, dhe ai vlerëson se cila politikë fiskale është më e favorshme edhe për qytetarin, edhe për bizneset, por edhe për shtrirësa tjera. Për të më qenë më i thjesht, ideja e debatit duhet fokusohej se sa do t'jetë niveli pagesës së tatimeve, sa do t'jetë e zgjeruar baza tatimore, jo për shembull se ne kemi 30% të qytetarëve të Kosovës, 30% të ekonomisë e cila është jo formale në të zezë përkthyer në gjuhën popullore është që nuk paguajnë taksa shtetit. Në fakt vetëm 70% e ekonomisë formale e bardh barrën e buxhetit Kosovës, i cili sot është 2.3 miliardë euro. Në fakt, po të ishin edhe ato, do të kalonte edhe 1/2 miliard euro më tepër dhe pse është e rëndësishme kjo? Ajo e cila nuk u tha është për arsye se politika fiskale krijon barazi në treg. Nëse të gjitha bizneset paguajnë taksa, atëherë ne kemi barazi në treg. Do të thotë momentin kur ne kemi 30% evazionin fiskal, atëherë krijohet një pabarazi në treg, për arsye se bizneset të cilat paguajnë taksa janë më pak konkurrente në treg për shkak të rritjes së kostos se sa bizneset të cilat nuk paguajnë taksa ose bëjnë evazionin fiskal. Zotri Gashi, mendoni që është e qëllimt kjo mostregimi strategjisë, apo ata një mendi ka gjetë 6 shtetore se fushata të papërgatitur sa i përket politikave tatimore? Mendimi im është se friksohen që të bëjnë, friksohen që të bëjnë politikat. Këta mund të jenë rolin e teknokratëve. Nuk ishin e pashë që nuk janë ata akteret që ndërtojnë politika. Janë më tepër teknokrat që do të punojnë për njerëzit që do të marrin vendime, se politikat ekonomike... Veç se janë akter shumë të rëndësishëm në partitë e koalicionet e tyre. Ne si audiencë, na intereson se këta ishin përfaqësues partive politike dhe kjo nënkupton se këto parti politike të cilët i kanë deleguar këta përfaqësues janë më të zotët në fushën e politikës fiskale. Ajo që ka mund të them është se kishte në debat disa paradokse jashtëzakonisht mëdha. Si për shembull? Si për shembull ajo që tha zoti Shatri, unë mendoj që me automatizëm ex officio duhet të aktivizohet prokuria e Kosovës ajo për kamerat? Ndalja kamerave në ne dhe deklarata tjetër se drejtori aktual i administratës tatimore po bën lëvizje të cilat e rrezikojnë buxhetin e Kosovës dhe inkasimin e mjetëve, besoj që këto janë nga një zyrtar shumë i lartë shtetëror, janë të dhëna alarmante të cilat duhet të sensibilizojnë institucionet ligjzbatuese. Tjetra që ka desha të them është se sa i përket politikës fiskale më shumë u fokusuan tek shpenzimi i buxhetit se sa tek inkasimi të hyrave. Ajo të cilën nuk e tha asnjëri nga bashkëbiseduesit sonte këtu, ishte se si do të luftohet informaliteti. Në fakt, pjesa dërmuese e tyre një anë deklaronin se duhet të ngritet baza vullnetare, në anën tjetër se politika duhet të insistojë më tepër. Në fakt, në shtetin ligjor ekzistojnë mekanizma detyrues, jo edukativ. Pagesa e tatimit nuk është çështje vullnetare e qytetarëve dhe bizneseve. Është një obligim ligjor dhe mos pagesa e tatimit paraqet, domethënë vepër për kundërvajtje e cila dënohet në bazë të ligjit. Ne ta marrim një shembull të thjeshtë. Pse diaspora jon kur janë në Gjermani dhe në Zvicër gjithë paguajnë tatime, kur vinë në Kosovë organizojnë dasma 10.000 euro dhe nuk paguajnë askush tatim. Se ekziston sistemi, mekanizmi ligjor i cili i detyron ata. Një fushë tjetër që duhet ta potencoj këtu është se
pat një debat të ashpër për bashkimin e administratës tatimore me doganën e Kosovës. Dhe ideja, unë këtu nuk u thanë, dua t'i them për audiencën, ideja, ata të cilët e përkrajnë këtë ide, është që mos të bardh, që bizneset mos të paguajnë TVSH në dogan, po të paguajnë TVSH në brenda. Dhe kundërshtarët e kësaj ideje është se duke u paguar TVSH-ja brenda, ekziston mundësia e rrezikut të ikjes nga ana e tatimeve. Dhe për mendimin tim është se 15 shtete anëtare të Bashkimit Evropian e kanë të unifikuar doganën dhe administratën tatimore, dhe kjo nuk nënkupton se ne do të ndërtojmë një administratë të re. Vetëm zyrtarët e doganës së Kosovës, një pjesë, i zhvendosin tek administrata tatimore dhe bëjnë grumbullimin e mjeteve brenda tatimit. Zot Rigashi, faleminderit shumë. Mu m'vjen keq se ne kishëm edhe pyetje shumë për panelistët, ndoshta edhe debatin do ta bënim me profesorin më ndryshe, ku është e kufizuar kaq personte. Nuk kemi as pak dyshime se do ishte ndoshta debati më profesionist edhe më nivel më të lartë nëse do ishte jo atje, po faleminderit që kontribuat tek fjala e fundit. Kaq kishim sa i përket zotimeve që i patëm partitë politike, respektivisht dhe koalicionet lidhur me tatimet, kurse menjëherë pas zonës zgjedhore do mund ta ndiqni analizën zgjedhore me Kushtrim Sadikun. Kaq kishim nga ne, natën e mirë. Zona Zgjedhore mundësohet nga Shell dhe Kolegji AB.